Përshëndetje shikues të KlanKosovës. Greva e minatorëve u suspendua. Po themi kështu për arsye se nuk i dihet çfarë do ndodh mas 1 muaj, 5 muaj dhe çfarë do të jetë reagimi i tyre. Një vendim i Gjykatës Supreme ose asaj që quhet dhomës veçantë e 9 janarit papritma se solli një situatë të paqartë. Pa kush dinte se çfarë do të bënte ose çfarë do bëj dhe sikur mos kishim qeveri nuk do di se si do bëj situata me Kosovën dhe një vendim i gjykatës do të ishte i tillë. Sidoqoftë, një debat i cili ndoshta nuk do të jetë i fundit, edhe pse kishin dashje në përkësit situate të jetë i fundit, të jetë ky i sotmi, që bashkë me Friedrich Ebert Stiftung të analizojmë se çfarë realisht ka ndodhur, si ka qenë dhe çfarë do të bëhet me Trepçën. A është situatë e cila nuk mund të dilet nga kjo, apo është situatë e cila ka zgjidhje. Zgjidhja a është politike, a është menaxheriale, apo është evropiane. Vetëm një informatë se ata që në masat e dhunshme, një kompani greke e cila ka menaxhuar me Trepçën gjatë kohës së okupimit, vetëm ditë më parë i ka fituar 50 milion euro në emër të asaj që quhet mos mundësi e menaxhimit në hapësirat jashtë evropiane. Edhe pse dim që kompania e cila ka fituar këto 50 milion nuk është për të lavdruar se ka probleme dallaveresh, ajo megjithatë thuhet që 50 milion i ka marrur në emër të asaj. Po si do të jetë këtë Trepça, do të shohim në vazhdim të këtij debati që ndoshta do të zgjat më shumë se sa i zakonshmi, për arsye se edhe gjendja është ndryshe. Dhe natyrisht këtu i kemi 3 gjenerata të cilët do të flasin për Trepçën. Dhe gjenerata e cila realisht e ka përjetuar atë tmerrin e të nëntës, ka vendosur në një farë mënyre atë që Kuçan thoshte në Trepçë vendoset për të ardhmen e Jugosllavisë dhe pas asaj u vendos se çfarë ka qenë dhe natyrisht u shkatrua gjithçka në aty ku minatorët ishin burgosur edhe këto 3 ditë. Buran Kavaja, mirë se erdhe. Mirë se u gjithë. Nazmi Mikullovci, mirë se erdhe. Mirë se u Po gjithë. flasim për 2 ish drejtorat e Trepçës, njëri stan tërgut, tjetri gjithashtu. Në anën e djathtë timen është Shoqëri Kelmendi, profesor i universitetit, gjithashtu një prej ish drejtorave të Trepçës, stan tërgut, Feroniklit, profesor universiteti. Profesor, mirë se erdhe. Mirë se u gjithë. Natyrisht njeriu i cili e ka marrë barën e gjithë kësaj situate dhe nuk e di ose sonte do të na tregoj se si e ka zgjidhur është drejtori i tashëm i Trepçës, Ahmet Mava, drejtori, mirë se erdhe. Mirë se u gjithë. Unë besoj që lodhja nuk pju duket, por lodhen e kim mbi shtëpinë kollë shumë. Definitivisht. A ju lodhe politika apo minatorët këtë herë në kërkesat? Jo, kërkesat e minatorëve asnjëherë, sepse do të realizohen ato kërkesa. Mirë, atëherë kemi ftuar edhe 2 ekspertë, të cilët në mënyrën e vetë ndoshta janë më të mirët për të ditur ose për të sqaruar opinionit publik se çfarë ka ndodhur me Trepçën prej unë miku tek ndej. Në anën e djathtë timen është zëvendës drejtori ose ushtruesi zëvendës drejtori të Agjencisë Kosovare të privatizimit dhe me gjas ai do të jetë ndoshta çelësi i sqarimeve të shumë gjërave, ajo është zoti Avni Ashari. Avni, mirë se erdhe. Mirë mbrëma, patron. Dhe Azem Rexha ish kryesues i Komisionit për Minjera dhe Minerale, i cili realisht ka punuar bukur shumë në këto ligje, të cilat jo vetëm Trepçën, por kanë mbetur shumë gjëra të paqarta. Dhe ky është paneli i cili ndoshta do vlen edhe për politikanët, edhe për qytetarët, për të sqaruar krejt çka mund ndodh me Trepçën. Atëherë, ajo që na duhet 5 minutat e parë informacion se çfarë ka ndodhur këto 3 ditë dhe me drejtorin, pastaj të shkojmë në historie dhe të kthehemi në debatin për Trepçën. Drejtor, çfarë ka ndodhur realisht këto ditë me Trepçën? Realisht kronologjia në pikat shkurta
Na ishim para 10 dite tek Ministria për Zhvillim dhe kërkuam të proceduat të ligji, ishim në ora 10, ligji për trepçe dhe të sqarohet statusi, dhe për çudi aty morëm një konfirmim për procedim, por në ora 3:30 pas dite, beq na erdhi lajmi nga zyrtarët e OKP-s se dhoma veçan një kërkesë për shtyre të procesit të riorganizimit nuk aprovohet, po për çudi edhe u korrigjua fati që nga 2 prilli të kthehet në 2 shkurt dhe duke gjetë OKP në një situacion kur nuk ka bord të kompletuar dhe për procedimet procedurave tilla për riorganizim gati është e pamundshme, për kundër peshës nivelit të riorganizimit të trepçes si projekt që do të dorëzoj, u alarmu rasti, ishëm non-stop në nivelet qeveritare, u mobilizuan të gjitha nivelet, ishëm edhe në komisionin parlamentar udhëhequr në komisionin parlamentar për zhvillim nga profesori Mohamed Mustafa, futën pikë të rendit ditës, dhe aty unë gjallë shpresës se të gjitha grupet parlamentare u deklaruan pra. Pastaj u bërë jedha e tillë çfarë u bë. Ishte me interes... Një pyetje për shikuesit. A keni qenë ju si drejtor? Unë personalisht kam informuar, a keni qenë informuar se me nën Janar, gjykata ose dhoma veçantë ka sjellë një vendim çfarë ka sjellë? Po, këtu dua t'i falenderoj zyrtarët e AKP-s sepse me të marrë informatë me njerën e kanë informuar dhe sikur mos ndodhte kjo informatë. Kaq e shpejt nuk do të kishte mundësi sepse çdo ligj dhe preventiv dhe kjo veç u bë për ta penguar procesin e likvidimit që kërkon minimum 8 ditë për shpalljen e fletës zyrtare për të mund të fuqizohet me nënshkrimin e presidentes, do të u djegshin domethënë afatet kohore dhe informatën e kena marrë pas dite, kemi pasur takime edhe të shtunë, edhe të diellën, edhe të hënën pasuse, pas informatës, non-stop kemi qenë në nivelet qeveritare duke alarmuar situatën, kemi qenë edhe në komisionin, kemi hy, na kanë pranu dhe të gjithë mënyrë unanime u dakorduan se kjo nuk mund të ndodhë. Atëherë pse ndodhi greva? Me që keni matë? Po, definitivisht me atë që ndodhi nuk është zgjedhë problemi i trepçes. Është bërë një preventiv, e një pasojë katastrofale, mendimin, por problemi i trepçes nuk është zgjedhur. Dhe këtë këto pështjellime, këtë këto neglizhenca për 15 vite, krijuan mosbesim se diçka e keqe mund të ndodhë dhe ne minatorët u vendosën që të një herë e mirë të zgjidhet problemi, të zgjidhet statusi i trepçes, pa e kujvoke, po të flitet trashët të shqip, të sqarohet ajo që është kërkesë që ne mendojmë nuk është interes i minatorëve, por interesi gjithë Kosovës. Mirë, për informat fundit, pse e pezulluat greven dhe cila ishte letra e kryeministit, çka nuk u pajtuat dhe me çka u pajtuat? Definitivisht dje në mbrëmje... A keni letrën e kryeministit? Dje, po, dje në ora 20 në mbrëmje, morëm një shkresë nga kryeministri, po kjo shkresë është rezultat i takimit që kemi pasur me kryeministrin. Në atë takim ishim një përbërje për 5 vetësh, përveç se stafit menaxhues kishim edhe përfaqësues sindikal. Atjo u treguan të gjitha çështjet dhe situatat e të cilën ndodhemi, u alarmu situata. Na jep vetëm letrën sa për kamerë që ju ka ardhur, lutem. Faleminderit. Kamera, fokusojeni cila është... Po, vazhdoni. Dhe ne kishim kërkesë decisive se nga kryeministri kërkojmë në formë të shkruar dhe kjo është përgjegjja e kryeministrit. Kjo ka ardhur dje dhe prej dje me të marrën minatorët përkundër lodhjes, përkundër raskapitit dhe reflektimeve të ambienteve minerare, ata u dakorduan shumë shpejt që përgjegje nuk do t'japim shpejt sepse kemi të bëjmë me një çështje shumë e peshë, shumë e esencë, shumë e rëndësi dhe u përcaktuan që gjithë natën të analizohet dhe në orët e paraditës të sillet një konkluzion për fatin e grevës. Edhe paradite, përsëri kishte debate, diskutime, pro et kontra, të vazhdohet me grevën. Mirë po, më në fond, pas diskutimeve të shumta që kemi pasur në minjerë, u formu një trup e autorizuar drejt për gjithë grevistave, u ullën dhe krijuan disa konkluzione, të cilat u bartën tek grevistët dhe aty u krijuaj uniteti dhe solidariteti i minatorëve. Nuk ka të bëj këtu me çështje të dalesës, mirë po ishin 3 pika kryesore të cilat u paraqiten, që greva të mos ndërpretet me asnjë çmim,
që shkresa e kryeministrit drejtuar minatorëve nuk i kënaq kërkesat e minatorëve, që rreth pronësisë së Trepçes të mos diskutohet me asnjë çmim në asnjë nivel dhe pronësia mbi Trepçe të jetë vetëm e qeverisë, e shtetit, dhe u te kalua mbi vetveten minatorët dhe duke pasur parasysh edhe reflektimet emocionale, reflektimet e përkrajës dhe me buzësitë që mund të eskalojë situata, u përcaktuan për një pezullim. Domethënë nuk ka këtu me suspendim, por me një pezullim të greves. Por pezullimi i greves prodhon obligime për institucionet shtetërore, për qeverinë dhe institucionet tjera qendrore. Dhe obligimet janë? Dhe këto obligime janë. Brenda muajit të parë, që nga sot, që nga ky moment, duhet për një muaj ditë qeveria të sjellë një vendim që e garanton në çdo projekt zhvillimor, çdo vizion zhvillimor, Trepça me asnjë çmim nuk mund të ketë tjetër karakter, nuk mund të hyjë në proces privatizimit, por të ruhet karakteri publik. Kjo ishte kërkesë që do të realizohet për një muaj ditë. Kërkesa tjetër që do të realizohet për një muaj ditë është që vëllimi i punimeve dhe angazhimeve të qeverisë, duke përfshirë edhe resurset tjera, të dëshmoj se është ka punon në vazhdën e zgjedhjes definitive të statusit të Trepçes. Kjo nuk kupton që me njoftimin, raportimin e këtyre informatave, Trepçen, nga ajo përbërje që ka sjellë këto konkluzione që u bën të miratura nga minatorët, nëse aprovohen dhe i kënaq se po dëshmohet ecja drejt zgjedhjes përfundimtar të statusit të Trepçes, afati i fundit për sqarim definitiv të statusit të Trepçes është 5 muaj. Nëse brenda muajit të parë nuk realizohen këto që i dëshmojnë se po ecën në drejtim, pas një muaj dieti, një muaj ditësh greva rikthehet aty ku ka qenë, por tash kthehet me kritere tjera, që edhe kjo është shumë e peshë. Rikthimi i greves nuk kupton që nuk ka më asnjë bashkëpunim me qeverinë, dhe çdo dalje në rrugë, çdo eskalim, grevestët paralajmërohen nuk i marrin përsipër përgjegjësitë, por le t'i marrin ata që provokojnë situatën e tillë. Prandaj të kalosh 60 orë në kushte miniere dhe të jesh për një qëllim kaq fisnik dhe të jesh i nxitur dhe duke marrur barrë dhe përgjegjësinë e këtë reflektimeve që kanë ardhur nga gjithë qytetarët, se edhe mediatë këtë kanë shfaqur më së miri, kemi pasur edhe fëmijë, edhe të moshuar, edhe qytetarë nga të gjitha anët, dhe me të vërtetë ka qenë një vendim i mundimshëm, por minatorët si çdo herë këtu e tregu këtë pjekurinë dhe unë po mendoj që i është dhënë institucionet qendrore edhe një afat, një mundësi të reflektojë në kryer të obligimeve të veta dhe tek e fundit në mënyrë absolute ne mendojmë që këto obligime janë në interes absolut të vendit. Faleminderit zotit Mava, pak a shumë të gjithë ata që kanë pasur të paqartë se çfarë ka ndodhur, ishte kjo një rezume e gjithë këtyre ditëve, mos të merrit, po të ankthit gjithsesi. Atëherë regjia, nëse jeni gati, të hymë në historikun pak të gjithë asaj që ka ndodhur rreth minierës dhe asaj që quhet piknisje shkatërimit e një federate dhe natyrisht kthimit të asaj se çfarë do të ndodhë nëse nuk përmbushin ato kushte mbas një muaj ose mbas 5 muaj. Të reflektojmë pak në të kaluarën dhe pastaj kthehemi në tashmen. Nëse jeni gati me storien, zërin pak më lart dhe ta ndëgjojmë. Deri të desëm, krejt, që nuk hishet, Ramon Marina, Ali Shukria, edhe Sametin Azemi, edhe Miloshi, me në shkatruën, neve... Këto kërcënime kriminator i pati bërgati 3 dekada më parë në minierën e Stantargut. Por ngjashëm po shprehet edhe një kolegi i tij në ditët e sotme në minierën e njëjtë. Veç inshallah nuk morrëm vendose diçka, inshallah nuk morrëm unë për Prishtinë. E pamjet si këto po i rikthehen në kujtesë një sindikalisti kur po dëgjon lajmet për greven e minatorëve të Trepçes sot. Shaban Kelmendi, aktivist sindikal pra viteve 90 dhe nën kryetari i dytë të BSPK-s në kohën e themelimit të saj, thotë se zhvillimet e tashme ngjajnë shumë me ato të fundit të 80-tave. Sipas tij, edhe atëherë, edhe tash po mbrohet diçka e rëndësishme për vendin. Qëllimi i minatorëve është i njëjtë, të ruajë substancën e Trepçës. Atëherë ka qenë të ruajë substancën e Trepçës edhe një herë
Kosovës, por sot me rujtjen e substancës trepsës ruhet edhe substanca e tërësishme e Kosovës. Autonomne socialističke pokrajine. Por nuk janë vetëm pamjet dhe qëndrimet e minatorëve, ato që Kelmendit po i përngjajnë me atë kohë. Sipas tij, edhe deklaratat e politikanëve të sotëm po i tingëllojnë si të funksionarëve të kohës. Ata nuk kanë pse t'u besojnë këtyre kur e rikthejnë një ligj pas intervenimit të Vučićit. Vučićat edhe atëherë kanë bërë kështu, Vučićat derisa mos ta shohin vendosmërinë e organeve tona nuk do të ndalen asnjëherë. Kelmendi kërkojnë nga drejtuesit aktual të sindikatave që të dalin e krah minatorëve. Kthehemi në studio për një gjenerat të re, nuk besoj që e dinë se çfarë ka qenë kjo, për arsye se ka 25 vite që të ka kaluar njeriu që ka qenë aty mrenda. Buran Kavaja, çka të rikujton kjo situatë? Me shqethje e përjetova këtë greven edhe guimin në mënyrë tash. Po mas mirë e tha një minator, tha atëherë, kur ishëm në grev, ishëm të rrethum prej policisë, ushtrisë, të armatosën anëmike. Tash, jena në situatë që po duhet me bo grev kundra vllaznive tonë. Ajo grev ka qenë për mbasa botnore. Nuk më hatën men dikun në bo që ka pas 8 net grev në thellësi tokës, afër 1000 metra, ku ka qenë krye këput politike. Kjo ka edhe një përmas sociale, është e papërsëritshme çdo tentim që mundohet dikush me bo me atë greven e atëhershme që ka qenë shkurt 89-shës. Mirë po, si që kanë thonë edhe Kuqani e të tjerë, aty filloj shkatrimi edhe i Jugoslavisë. Një humanist, doktor Slobodan Lang, pa të thonë, egoja e këtyne minatorëve në kolektiv është shumë më e madhe se egoja personale. Andaj, duhet me e kontrolu, me majtë në kontrol, për ndryshe kishu me pas viktima, fatbarësisht nuk patëm. Unë ju frigova dhe kësaj greve tash, që po del prej kontrolës, po ja fillojnë ju bashkan gjitë, që i kishum edhe dominator të asaj koha që ju bashkan gjitët, ju bashkan gjitë të gjithë tjerë, edhe me shpal në një farë mënyre, publikisht revoltën, e cila është ju bo minatorve prej shlirimit e të Itali. As njëherë në mënyrë adekvate, as sa qashtja sociale, e minatore, as trepqa nuk është shqyrtu mënyrë profesionale të mirë fill. Unë e pata rast me ndëgju ministrin Fadilin, të regoj se i ka formu do ekipe, do grupe, do grupacione, po nuk dulim në thonë që ka propozoj. Ish ministrin, për më? Ish ministrin. Po. Ish ministrin. Andaj trepqa kërkon një qasje shumë serioze, të e marë parasysh edhe mundësin e falimentimit, të e marë parasysh edhe mundësin e shpaljes si ndërmarrje publike, po duhet mu të regu qka fitohet me njënë, qka fitohet me tjetër. Kjo është në pjesën e dytë që të sharojmë për... Atëherë, Zoti Mikulovci, ju e pat historin, qëfar mund të ketë ngjajshmëri në mes të asaj edhe kësaj të tashmes, dhe ky reagim a është ego e minatorit, si thot Zoti Kavaja, apo është realisht frikë se mund t'i ndodhë trepçës diçka e cila ik nga durt, ik prona dhe e ka diktatin dikush tjetër. Ku është esenca dhe çka ka ngjajshmëri nga e 89 dhe kjo? Atëherë kur u mbajt greva, ka pas jo pak zëra, se minatorët janë të dezinformuar dhe në të vërtetë s'po dinë çka po kërkojnë. Ma vonë, të gjithë e kuptuan kur kaloi një kohë, me një distancë historike, që ta kanë ditë shumë mirë dhe kanë qenë shumë mirë të informuar, dhe kërkesat e tyre ka qenë shumë larg pamse, thonë që Ceku Birhani çka ka thonë, çka janë shpreh të tjerat. Për çudi edhe tash, po thonë,
minatorët nuk janë të informuar, sepse të ishin kohë të informuar, nuk ishin bo grevë, se problemi është shumë i kjartë, për ata nuk po din mirë. Unë besoj që shumë pak kohë vynë me kalu që me vërtetu që kjo grevë ka një peshë shumë të randë, të madhej, jo vetëm për rrujtjen e substancës të trepqës, për krejt ajo që ka po ndodhë me ekonominë e Kosovës. Prandej, krasimet janë gati të pa mundshme nga aspekti kohor dhe rrethanave të cilën ka ndodhur. Por në porosin të cilën ne duhet me marrë për tyne, janë pothuajse të njëjtët. Mirë, faleminderit. Atëherë, profesor Shqipti, ajo pjesa emocionale dhe kjo pjesa emocionale janë dy gjëra që e bashkojnë greven. Por jashtë kësaj pjesës emocionale dhe frikës, ka diçka që nuk shkon. Po, ashtu është pjesa emocionale të gjithëve na ka bashkuar dhe ne të gjithë i kemi të freskëta ato kujtimet asaj kohe kur i madhe edhe i vogël ishim para ekraneve televizive dhe me vaj, me ndjenja e përcjellshim fatin e çdo minuti dhe çdo ore të njerëzve në minjerë. Edhe sot, ajo rënqethje e lëkurës i përshkon të njerëzit. Dhe kjo frikë që mos po eskalon situata ka qenë prezente në çdo moment. Por unë mendoj që u tha edhe këtu se porosia, e cila del nga kjo grevë e tashme, që është e pa krahasueshme me atë të asaj kohe, por porosia që del nga kjo grevë është shumë e qartë. Dy momente, profesor. Gjuha, që ishte shumë decisive, dojmë dorëheqjen e Rahman Morinës, Ali Shukris e tjera, dhe gjuha kogja elegante e minatorit që tha, nuk është citata si kur atëherë, por... Po, duhet i kuptoj minatorët tash kanë qenë në një situatë shumë të vështirë. Megjithatë ishte interpretim politik. Atëherë edhe Burhani tha, kanë qenë të rrethuar me policinë, kanë qenë në një presion të jashtëzakonshëm që forcat politike të asaj kohe kanë bërë në njerëz brenda në minjerë. Kanë putë edhe shpionë edhe njerëz të ndryshëm kanë putë brenda minatorëve. Kësaj radhe janë ballafaqu me vëllezër, janë ballafaqu me një situatë krejt tjetër ku është dashur në gjuhën shqipe të drejtohet qeverisë tonë. Dhe unë besoj që edhe ata minatorë që i kanë thonë ato fjalë e kanë një veten shumë vështirë. Nuk e kanë një lehtë. Dhe një pyetje para se të kaloj te drejtori, si është ndjenja një minatorit, se ju keni punu me ta, që t'i drejtohet politikës dhe atyre që udhëheqin. Këtë rast, qa mendoni se mendojnë minatorët për udhëheqjen tonë? Unë mendoj se minatorët e sublimojnë mendimin kolektiv të popullatës. Dhe ata janë ajo pjesa më e ndërgjegjshme, po e them këtë me plot siguri, pjesa më e ndërgjegjshme e shoqërisë tonë, e cila në momentin e duhur e merr guximin dhe e thot atë çka duhet me thonë e tërë popullata. Por në një mënyrë të vetëm. Mënyra e tyre e mirë është se din të lidhen ndërmjet veti dhe atë lidhje besa bes e mbajnë. Mirë, atëherë drejtor e pe cila është ngjashmërie. Nuk e di a e ke shijuar të 89-ën, por une kam qenë në horizont atëherë dhe ju kemi kthy me përgjigje studentëve në sallën atëherë 25 maj, tash 1 tetori, por ju personalisht si përjetoni një ngjashmëri me një situatë politike këtë tjetër? Unë i falenderoj në Zotin që ko pas rast me qenë pjesë e kësaj, bile edhe bashkëshortja ime me cilën jetoj ka qenë pjesë e grevës. Të kësaj tashmes? Atëherë. Atëhershmes, a kjo është diçka tjetër? Të jesh pjesëmarrës i asaj në udhëheqjen e drejtorit atëherë Buran Kavajës, është i krenari një fat që të adhuron Zoti dhe fati. Do të kam qenë pjesë edhe atëherë, edhe ngjashmëri nuk ka, sepse atëherë ka qenë për kushtim vetëm për shërim kombëtar, për shërim të vendit. Tash kemi për neglizhencë, për mjaft qelsyt institucione dhe me kry obligimin e vet. Për fat na do ta kuptojmë, sepse këtu kemi të bëjmë me institucionet tona, të mira dhe të këqija këtu, dhe nuk dëshirojmë të krijojmë paralelizëm atë kohë, sepse ky do të ishte gabimi më i madh. Mirë, po dëshirojmë t'ja tërheqim vërejtjen sepse po kërkojmë diçka që është shumë jetike, shumë interes për vendin. Ne mund të qëndrojmë jo 60 orë, po nëse ka nevojë edhe më shumë. Mirë, po unë mendoj që paralelizmi është një teprim
sepse tash kemi institucionet tona, të mira dhe qia me norma dhe parime demokratike. Për këtë edhe është bërë pezullimi në funksion të respektit, për këtë edhe që të mos lejohet politizimi, sepse kërkesa është shumë decisive. Trepqa të shndrohet në ndërmarrje publike. Pashe ju kishit një qëndrim dhe i disa deputetve që kemi pasë, po edhe dhe që i kemi falendru gjithë, une botrisht jam deklaruar, grupi parlamentar, të gjitha partit, edhe PDK, edhe LDK, edhe Vetvedosje, edhe AK, edhe të gjithë, i kam pas deklarim unanim. Nuk e di kur ka qenë, do njerë, do një mbledhje, do një komision parlamentar, apo në parlament që reflekton atë unitet. Edhe i kemi respektu maksimalisht. Faleminderit, atëherë, regjia, po shkojmë me storien tjetër dhe tema e dytë e kësaj është e ardhmja e këtij institucioni, këtij giganti, këtij miti pak a shumë që realisht çdo kosovar e trajton si tillë. Se a është mit apo jo, mund vetë të gjykojmë sot në debat, por megjithatë në secilin shtëpi, Trepqa është mit. Shkojmë me storien e dytë dhe kthehemi me dy mysafirë të tjerë për të hyrë në historikun e asaj apo dokumentacionit se çfarë ka ndodhur realisht me Trepqen. Shkojmë me historien dhe kthehemi në studio. Horizontin e 8. Po do të më dol nata, po? Ajni të tonë. Se me diherë. Punës së zakonshme ju kthye përsëri. Fadil Bajra të enjtë mbrëma e nisi ashensorin për punëtorët që gjenden brenda minierës së Stantërgut për dallim të dy netëve të mëparshme. 8 tona ju në kom, edhe gazetar, edhe politikan, edhe tonë kanë marrë pjesë. Megjithatë, numri punëtorëve është i vogël në krahasim me një ditë zakonshme pune, kur në minierë gjenden 80 punëtorë të ndërimit të dytë. Në minierë gjenden vetëm punëtorët e stacionit të pumpave dhe makinës ngritëse, signalist, elektricist kujdestar, që punojnë kështu kujdestari. E një natë më parë, këtu ishte një gjendje krejt tjetër. Sonte është qetë, si që po shifni, natën e kalume, edhe në minjerë, edhe këtu, pra në platon e minjerës, ka qenë me përplot punëtorë. Minatorët e kombinatit Trepqa vendosën të pezullojnë grevën e me të dhe qëndrimin e tyre në horizontin e 8 minjerës së Stantërgut. Nxehtëtarët urdhëruan qeverinë që brenda afatit një mujor të nisin implementimin e ligjit mbi Trepqen, ndërsa brenda 5 muajve të ardhshëm kjo procedurë të përfundoj. Ky vendim i minatorëve i marrë të enjtë pasdite, erdhi edhe pas shumë bisedimeve që udhëheqësit e ndërmarrjes patën me këshillin grevist mbi kërkesën që Trepqa të kalojnë në menaxhimin e qeverisë, si dhe garancitë që i dha kryeministri në letrën e tij. Të tilla bisedime pati edhe në mesditë, por në to drejtori ende nuk kishte marrë përgjigjen pozitive për fund të grevës. Edhe gjendja shëndetësore përndohet, edhe lodhja ka bërë veten. Ne kemi marrë një shkresë prej kryeministrit. Nuk i plotson definitivisht gjitha kërkesat e minatorëve. Të martën këtu u pa edhe kryetari i Mitrovicës, Agim Bathiri. Ne ishëm poshtë që 3 orë jemi duke bërë përpjekje maksimale që dalën prej minjere. E ditën e tretë për krajen për minatorët erdhën ta shfaqin edhe këta nxënës të shkollës fillore Aziz Sulejmani që ndodhet në pjesën veriore të Mitrovicës. Ne ju përkrohim edhe pse jemi fëmijë. E di edhe baboj në zgafil ka hym, burremi me ju. Kthehemi në studio për të vazhduar atëherë puna vështirë për të sqaruar sande i takon Avni Asharit, zëvendës drejtor i AKP-s, domethënë ushtrues detyre, dhe Azem Regjat ish kryesuesi i Komisionit për Minjera dhe Minerale. Atëherë zoti Ashari, me pak minuta, 15 vjetë Trepqës, si sqarohet, sa ka borxh Trepqa realisht, cila është e vërteta e dokumentacionit të këtij institucioni i cili ka kaluar nga unë miku te Uleksi, te institucionet tona dhe kush realisht dhe si menaxhohet e pastaj kthehemi për të biseduar e cila është e ardhmja. Baton, faleminderit për ftesën. Deshta me shpjegu mas pari se Agjencia Kosovare për Privatizimit veç emri tregon që është e Kosovës. Nuk është jashtë Kosovës. Edhe Agjencia për Privatizimit i mbron interesat e gjitha ndërmarrjeve shoqërore që janë në Kosovë. Është institucion i themeluar prej Kuvendit të Republikës Kosovës. Pak a shumë në
bashkë pjesëmarrësit këto në këtë debat u përmendën dallimet edhe ngjashmëritë me greven e vitit 89 edhe tash, unë mendoj se ka dallim shumë. Për shkak se në greven e vitit 89 është vendos nga institucionet edhe nga njerëzit që kanë qenë jashtë Kosovës. Për Trepçën, për ndërmarrjet në Kosovë vendos vetëm Kosova. Edhe kjo është një dallim shumë i madh. I kemi institucionet e zgjedhura nga populli, është qeveria, është Kuvendi i Republikës Kosovës, cilat ne si qytetarë duhet të besojmë, ju kemi dhënë votën. Mandej, jo vetëm greva e Trepçës, minatorët e Trepçës 89-ën, mirë po edhe ne studentë që kemi qenë atë kohë, pjesëmarrës në greven bashkë pjesëmarrës në greven, mirë po në sallën e Tetorit, kemi bashkëndjej edhe atëherë edhe tash. Çështja e Trepçës është e ndërlidhur normalisht edhe me situatën në Kosovë. Nuk është çështja e kreditorëve e re. Çështja e Trepçës, pretendimeve ndaj Trepçës është qysh për vitit 2000, kur janë caktuar 2 menaxhmente nga UNMIKO në atë kohë për shkak të situatës politike, një menaxhment në jug, një menaxhment në veri, edhe pas të themelimit të agjensisë në mirëbesim në vitin 2002 në qershor, është konstituar edhe bordi i drejtarëve, i cili pastaj ka marrë kompetencat e plota mbi Trepçën. Ka funksionuar ashtu si ka funksionuar në kohën e UNMIKO, të organet e tilla i ka zgjedhë UNMIKO, të cilat i kanë dhënë përgjegjësi direkte UNMIKO-t. Mirë po, ka pas edhe në udhëheqësinë e AKM-s, edhe në bordin e drejtarëve ka pas vendorë të cilët kanë punuar me përkushtim për mbrojtjen e interesave të Trepçës. Për shembull, kur kanë filluar kreditorët e parë më paraqitet në gjykatat në Kosovë, jo jashtë Kosovës, paraqitet ndaj kërkesave, ndaj pretendimeve tyre për borxhet që ka Trepça, kanë qenë vendorët që kanë punuar në AKM në atë kohë, të cilët e kanë ngritë zërin e tyre, edhe përmes ministrave që kanë qenë në bordin e AKM-s e kanë sensibilizuar çështën aq shumë sa që është detyruar përfaqësuesi special i sekretarit përgjithshëm të Kombeve Bashkuara të vë moratorium, qysh në vitin 2006. Për shkak se aq shumë ka pas kreditor, të cilët ka pretenduar ndaj Trepçës saqë është mbrojt Trepça me atë moratorium. Zotja Share, a ka mundësi konkretisht sa kanë qenë këta pretendues deri në vitin e 2006, nëse ke shifra që megjithatë po flasim për shikues, jo për juve që i dini këto të dhëna. Ato shifra janë sjell gjithmonë në shifra të ndryshme, në çka është me rëndësi të ceket se kur është themeluar agjencia e privatizimit, ishte agjencia e mirëbesimit, domethënë në atë kohë nuk ka bërë pranim dorëzim të detyrave dhe në njëjtë nuk e ka bërë pranim dorëzimin as të kërkesave të kreditorëve. Për këtë arsye, fjala është vetëm për shikuese, është kallë dokumentacioni. Një pjesë e dokumenteve është djeg, mirë po në përgjithësi, ne kur jemi ftuar të punojmë të rifillojmë punën në AKP, rifillimi i punës ka ndodhur me ndikimin e institucioneve të Republikës Kosovës, Ministrisë Punëve të Brendshme, me ndikimin e policisë, policia ka qenë prezente kur janë marrë zyret e AKP-s, zyret e AKM-s kemi hyrë në zyret tona dhe tavolinat ka qenë të zbrasta. Jo që s'ka pas pranim dorëzim detyrave, po tavolinat me kompjuter, me tavolina, me gjitha dokumentet kritike ka qenë të zbrasta. Asnjë dokument i vendimeve të bordit drejtorëve nuk ka qenë prezent në zyret e AKM-s. Të gjitha i ka tërhequr UNMIKO, mirë po mandej me bisedime i kanë kthy ato dokumentet cilat kanë qenë vendime të bordit dhe përsëri moratoriumi ka qenë në fuqi. Me kërkesën e ekspertëve tonë në AKP, ku ka ekspertë të mrekullueshëm, është ngritë çështja e riorganizimit të Trepçës. Qysh në vitin 2011, ligjin e ka sponsoruar Ministria e Zhvillimit Ekonomik. Në atë kohë, si sponsoruese e ligjit, Kuvendi i Kosovës e ka aprovuar ligjin për riorganizimin e ndërmarrjeve të caktuara dhe pasurive të tyre. Si administrator, Kuvendi i Kosovës e ka caktuar agjencinë e privatizimit. Na nuk e kemi marrë në administrim vetë. Kuvendi i Kosovës me ligj e ka caktuar agjencinë e privatizimit si administrator, ku ka qenë jashtëzakonisht të vështirë të menaxhohet një ndërmarrje të tillë, duke marrë parasysh edhe situatën politike e në disa raste edhe mosbashkëpunimin prej pjesës veriore të menaxhmentit. Kjo
ka ndru në vitin e fundit, që një vit e gjys, ka ndru, për shkak se edhe bashkëpunimi jonë, dhe më thonë, edhe kërkesat për raportime edhe gjitha kanë fillu të përmirësohen. Në nëntor të vitit 2013, dhe më thonë, në vitin 2011, në fali, është shpall moratoriumi nga Agjencia e Privatizimit, sipas ligjit të cilin e ka aprovuar Kuvendi i Kosovës. Tani, në vend se të mbron trepshin për kreditorëve të mëndshëm, pretenduesve, ato në terminologjinë profesionale quhen pretendimet e kreditorëve, në vend se të mbron unë miku, tani mbron AKP-ja, Agjencia e Privatizimit, me vendimin për moratorium, me shpallën e moratoriumit, që është bërë edhe në gazetat në Kosovë, edhe në Serbi, edhe në Malzi. Çfarë është moratoriumi? Moratoriumi do të thotë ngrirja e akteve gjyqësore ndaj një ndërmarrje, jo vetëm ndaj Trepçës, në këtë rast është ndaj Trepçës, mirë po moratorium do të thotë që ngrihen të gjitha pretendimet ndaj palëve të treta që i kanë ndaj Trepçës. Kjo është me mbrojt Trepçën derisa, sipas ligjit që ka aprovuar Kuvendi i Kosovës, të bëhet reorganizimi i Trepçës. Asnjëherë, dëshiroj ta theksoj dhe kjo është një për arsyet pse në bazë konsultimeve që kemi pas edhe me kryesuesin e bordit drejtarëve, para se të vim në këtë emision, edhe kemi shpreh dëshirën të jemi të ju përgjigjemi pozitivisht ftesës suaj. Asnjëherë nuk ka qenë qëllim i Agjencisë Kosovare të Privatizimit, edhe as nuk është as privatizimi i Trepçës, as likuidimi i Trepçës. Mu veprimet që ka bërë Agjencia e Privatizimit në 2 javët e fundit, sidomos në ditën kur e kemi marrë vendimin e dhomës posaçme kolegjit të apelit, e kemi kontaktuar unë personalisht drejtorin e Trepçës, e kemi thirrur urgjentën takim, kemi mbajt, ndoshta është pak e çuditshme për palët dera mirë, por takimi ynë atë ditë ka zgjatur diku rreth 4 orë. Me njerë të shtunë kemi mbajt takime, konsultime të dielën, të hanën para dite kemi njoftu kryetarin e Kuvendit të Republikës Kosovës si organ të cilit ne i raportojmë. E kemi kopju edhe kryeministrin e Qeverisë Republikës Kosovës, edhe Komisionin Parlamentar për Zhvillim Ekonomik. Prandaj nuk kemi humb asnjë gjysmë ditë pune dhe kemi alarmu institucionet në mënyrë që të mbrim çfarëdo ndryshimi, çfarëdo vendime, veprime të cilat institucionet të cilat ne i raportojmë Kuvendit, normalisht edhe qeveria si sponsoruese e ligjit, të merr. Mendoj se vendimin të cilin e ka marrë Kuvendi i Kosovës pas propozimit të qeverisë për ndryshimin e projekt ligjit për ndryshimin e ligjit për reorganizimin e ndërmarrjeve të saktura dhe pasurisë së tyre ka qenë vendimi më i mirë i mundshëm në këtë kohë. Normalisht, minatorët e kanë kërkesat e tyre, qytetarët e kanë kërkesat e tyre, mirë po, në momentin e caktuar duhet të shikojmë se cili është vendimi më i mirë i mundshëm. A kemi qenë ne të gjithë gati në Kosovë të merren vendimet për shëndrimin e ndërmarrjes Trepça si ndërmarrje publike, edhe çështën cilin e kemi ngrit ne si profesionist, është çka bëhet me moratoriumin. Për shkak se moratoriumi ekziston ndaj aseteve të ndërmarrjes shoqërore. Po. Nëse Kuvendi do të vendoste që pa e pas ligjin të gatshëm, të rreshte të gjitha asetet brenda këtyre një periudhe një javore, atëherë cili organ gjyqësor në Kosovë do të vendosë në moratorium ndaj aseteve të asaj ndërmarrje publike. Për shkak se mbrojtja e kreditorëve na duhet kuptojmë diçka tjetër. Mbrojtja e kreditorëve është e drejtë themelore. Edhe pse quhen pretendues, edhe pse quhen kreditor. Do të thonë, mandej ka qenë opsioni i dytë, të cilin edhe ndodhen në fund, që të bëhet ndryshimi i ligjit, amendamentimi i ligjit për ndërmarrjet e caktuara dhe pasurisë së tyre. Do të thonë, është shtyera fati. Mirë po, ju lutem, na duhet të kuptojmë, nuk është shtyera fati për ndonjë arsye të keqe. Arsyeja kryesore pse është shtyja fati është që të pengohet likuidimi i ndërmarrjes Trepça. Mirë, faleminderit. Kjo është. E kem, domethënë, shtyria e fatit është që mos të hyjë likuidimi Trepça. Për arsye se me vendimin e gjykatës së veçantë, kjo do të ndodhte, apo? Po tash mundemi me supozu se çka do të ndodhte me 3 shkurt. Mirë po ligji është shumë i qartë. Nëse nuk është shtyja fati, s'po flas tani për çështjen e shëndrimit në këtë kohë,
Atë dhe nuk kam dëshirë mu ke shkuptu as për minatorë për cilit na të gjithë bashkë ndjejmë. Mirë po, vendimi cili është marë për qeverisë, për kuvendit, për me ndryshu ligjin, për me shtuja fatin, është veprimi më i mirë mund shumë tash, flasë nga aspekti profesional. Asë njerë nësë flasim, shoh edhe këtu jemi të gjithë ekspert, edhe më të vjetër nga aspekti profesional. Shtyrja fatit është veprimi më i mirë mund shumë nga aspekti profesional. Faleminderit. Atëherë, megjithatë, ndoshta do ketë shumë pyetje kur të hyjmë te kjo pjesa e dytë e diskutimit për të sqaruar këtë pjesë. Atëherë, zoti Azemrexha, për një kohë ju keni qenë në Komisionin për Minerale dhe Miniera, ju afërsisht jo vetëm për Trepçën, por e dini infrastrukturën ligjore se çfarë ka ndodhur. Realisht, ku është gabuar, nëse mund të themi, gjatë këtij rrugtimi? Faleminderit. Unë fillimisht dëshiroj të përshëndes pezullimin e greves nga ana minatorëve, duke shpresuar që nuk do të ketë nevojë asnjëherë më që të përsëritet një greve e tillë. Vetëm tregona se si mos ndodh ajo. Gjithsesi, kjo çështja e ndërmarrjes Trepça, siç e përmendën edhe gjithë bashkëbisedues, nuk është një çështje e re. Unë personalisht bashkë me ekspertë tjerë të sektorit minierave kemi marrë pjesë në disa grupe punuese që është nga viti 2006. Më kujtohet në vitin 2006 për Komisionet Parlamentare për Ekonomi, Tregti, Industri, Miniera dhe Minerale në atë kohë nga kryetari ishte zoti Bush Jenuzi, ndërsa zoti Bajur Xhemali ka qenë kryetar. Ishte një iniciativë që nxjerrët një rezolut me cilën kuvendi kërkon që Trepça të shndrohet ndërmarrje publike. Dhe unë bashkë me zotin Robert Muharremi, Roberti ka qenë këshilltar ligjor i Komisionit Parlamentar, kemi punu bashkë atëherë dhe bashkë edhe me ekspertë të tjerë, kemi hartuar një rezolutë e cila ishte futur do të thotë si draft edhe në agjendë të kuvendit. Mirë po kishte një ndërhyrje nga përfaqësuesi special i Kombeve të Bashkuara në atë kohë, që u thirr me urgjencë kryetari i Komisionit Parlamentar dhe u detyrua që tërhiqet nga agjenda. Rezoluta. Që përmbante çka? Që përmbante do thotë Kuvendi i Republikës Kosovës obligon qeverinë që të draftojë një ligj me cilin e shndron Trepçën ndërmarrje publike. Mirë po, në fakt u ndërhyj dhe në zoti Jenuzi dhe zoti Bajur Xhemali në atë kohë u lanë vetë do të nga gjithë politikanë tjerë do të thotë që unë s'kam marrë pjesë tu dhe në fakt mbeten ata vetë. Pastaj përsëri është punuar në vitin 2010 në Ministrinë e Energjisë dhe Minierave, përsëri është formuar një grup punues në cilin ka marrë pjesë përfaqësues nga Trepça, përfaqësues nga Ministria e Energjisë dhe Minierave, nga AKP-ja dhe nga vetë Trepça si dhe institucione tjera, dhe përsëri është përgatit një ligj për Trepçën. Do thotë që kemi qenë në atë grup punues edhe unë edhe profesorit Mava që ka qenë kryesuesi i bordit Komisionit Pavarur për Miniera Minerale, po ashtu zoti Shyçi Kelmendi, nuk e di zoti Mikullovci a keni qenë ju, dhe përsëri është draftuar një ligj ekstra për Trepçën dhe as ky ligj nuk është përcjell tutje, do thotë është ndërprer përsëri në rrugë dhe nuk ka shkuar në kuvend. Përsëri në vitin 2014 me një rezolut nga kuvendi është kërkuar nga qeveria që të nxjerret një ligj për Trepçën dhe jemi mbledhur përsëri një grup punues dhe është përgatitur përsëri ligji për Trepçën, si dhe grupi punues ka ardhur në përfundim që në si formë më e lehtë do të jetë shkohet me plotësimin e ligjit për ndërmarrje publike, me të cilën krijohet mundësia që qeveria e Kosovës mund të kërkojë nga Kuvendi i Republikës Kosovës që disa ndërmarrje shoqërore me vendim veçantë të transferohen ndërmarrje apo pjesë të tyre të transferohen në ndërmarrje publike. Ndërsa si pjesë e dytë ishte që grupi punues duhet vazhdoj punën, që në fakt vetëm kishin përfunduar, që duhet hartojnë tani vendimin dhe të ndajnë asetet e Trepçës në asete të kor dhe non-kor, do të thelbësore dhe jo thelbësore. Do të thotë si asete thelbësore. Qa në kupton, se mos haro po flasim për njerëz që na ndëgjojnë dhe nuk e din që janë asetet thelbësore dhe jo thelbësore. Asetet thelbësore janë miniera? Po, asetet thelbësore në grup punues është menduar që janë miniera, flotacionet dhe shkretorët. Dhe asetet jo thelbësore janë gjitha fabrikat që kanë derivuar nga Trepça. Ndërsa asetet jo thelbësore përveç atyre fabrikave që nuk kanë qenë direkt lidhur me miniera, kanë qenë edhe asetet cilat edhe sot janë edhe jashtë territorit të Republikës Kosovës, sepse janë në Medvegjë, Beograd, Malzi e tjera. Dhe
Këtë ligjë do thotë përsëri është përkrahur nga qeveria e Republikës Kosovës vitin e kaluar dhe për cilën kuvend mirë, po fatkeqësisht u dasht që të shkohet zgjedhje dhe nuk arriti me u përfundu ky ligj dhe tani thom është ai momenti i fundit që ky sinjal prej minatorëve që është jap, që duhet përsërit qeveria. Unë besoj që duhet formojnë një grup punus prej ekspertëve që njohin Trepçën shumë mirë, do thotë që shumicin i kemi këtu, po thirrën edhe ekspertë të cilët e njohin fushën juridike dhe fushën ekonomike, që janë ekspertë lamise, jo domos do të lidhun edhe emocionalisht me Trepçën. Dhe përgatitet përsëri gjendet një rrugë, do thotë që si të kalon, sepse ristrukturimi i Trepçës, ligji për Trepçën, gjithë ka qenë i vështirë, sepse sikur të kishte qenë i lehtë kish kaluar në 2006. Mirë, po përsëri tash kërkohet që këta ekspertë duhet gjanë një rrugë dhe duhet ta kalojnë Trepçën, do të arrihet ajo që është filluar që një dekadë që Trepça të kalohet nga ndërmarrësh që quhen ndërmarrje. Atëherë, faleminderit zoti Rexhaj, po hym te kjo pjesa e ftoftë. Që çfarë do të bëhet edhe çfarë duhet bëhet me Trepçën. Po fillojmë me profesorin Qyqëri, pastaj kalojmë te zoti Kavaja. Profesor, ju keni marrë pjesë në këtë proces. Çka është e mira? Të likuidohet Trepça, të bëhet ndërmarrje publike, apo çka? Po nisëm prej asaj që ka quhet zgjidhje finale. Dhe zgjidhja finale është thonë në rezolutën e Kuvendit të Kosovës nga data 17 prill 2013. Në rezolut Kuvendit thuhet që Trepça duhet të organizohet, apo riorganizohet si ndërmarrje aksionare, si ndërmarrje me interes të veçantë për Kosovën. Kështu është thonë. Dhe mjerisht prej vitit 2006 deri në vitin 2014, shumë veprime janë bë jashta dhe në kuadër të ministrive ekzistuese, por të gjitha janë ndërprer në gjysmë rrugë dhe të gjitha këto janë akumuluar që minatorët të reagojnë në këtë mënyrë çfarë kanë reaguar. Për shembull, është shumë i dukshëm pretenduesit apo pretendentët, ata që kërkojnë të bëhen menaxher të Trepçës. Mirë, profesor, një pyetje konkrete. Po. Te pretenduesit se megjithatë ka spekulime shumë. Doli kryeministri tha 1.4 miliard janë pretendues. Do është një ish ministri i zhvillimit ekonomik tha reale mund të jenë jo më shumë se 300 milion, tjerat mund të jenë fiktive. Cila është e vërteta e pretenduesve dhe kush janë? Dikush po thotë që janë banka Jugobanka, dikush thotë që janë kompani franceze, një kompani greke, janë punëtorët të cilët dhe disa tjera. Çka është e vërteta e këtyre pretenduesve? Regjistrat që unë i kum pas në dorë, të cilat i ka përpiluar Patrik Gorman në një takim në vitin 2002 në Beograd me ato kompani të Serbisë, të cilat atë kohë kanë pretenduar se janë pronarë të Trepçës. Dhe Patrik Gorman e ka sjellë në UNMIK atë regjistër, në të cilin figuron Fondi për zhvillimin e Serbisë, me 60%, por rumbullaksojmë. Jugobanka me 1%, Elektroprivreda Serbie me 1%, dhe Jugometalli dhe disa të vegjël. Pra, masa me e madhe e pretendentëve ishin kompanit nga Serbia. Dhe friga që përmes ligjit për reorganizimin i cili është realisht një ligj i cili është përpilu për Trepçën, a nuk thuhet emri aty, generalizohet që është për të gjitha kompanit, në të vërtet, me atë ligj i jepet të drejta atyre pretendentëve të kvalifikuar që të bëhen bordi i aksionarve, i cili bord do të duhej të pranon këtë planin e reorganizimit në mbledhjen e parë të vetën. Dhe në qoftë se ai bord, ne supozojmë se ai bord do të jetë prej aty në njerëzve pra, qoftë se supozojmë se ai bord do të ketë para veti një propozim për reorganizimin e Trepçës, dhe thot jo, që mund të thot jo për shkak strukturës, atëherë hapi i arshëm ligjor është falimentimi. Dhe minatorët e kanë hetuar këtë. E kanë hetuar dhe në momentin e duhur kanë reaguar ashtu siç duhet. Ta ndërprejnë këtë që Trepça të kalon në mënyrë legale, t'ja dorëzojmë ne kosovarët vetë,
atyre pretendentëve të cilët janë kvalifikuar dhe të cilët nuk janë të Kosovës. Kjo është tragedia që ndron këtu. E dyta, të gjitha pretendimet janë nga vitin 1990 deri në vitin 2000. Dhe kjo Kosovë, definitivisht, duhet, pra politika kosovare, unë insistoj në këtë, politika kosovare duhet të zbardh atë periudhë 1990-2000 dhe ta hjek si barë për kësaj Kosove. Ajo është një periudhë e zezë. Për atë periudhë Kosova ka kërkesa. Jo të merë bara, po ka shumë kërkesa, të cilat janë në disa përpjekje tona që kemi bërë në Trepçe, është përpilu një elaborat i dëmeve, jo një 2-3 elaborate të dëmeve, dhe ato elaborate janë pjesë e mirë, e një padije që Trepça e ka bërë. Profesor, një pyetje konkrete, me që po thuat që ka rrëth kaq investime 300-400 milion nga pretendusit. Minjerat janë në gjendjen, po ma të keqës sa që kanë qenë. Ku janë bërë ato investime? A keni shikuar këtu? Mjerisht, të gjithë ne që ditët e para mas lufte kemi hy e bërhani e tjertë edhe që kemi hy në minjerë. Asë një investim, asë një mjetë nuk e kemi gjetë i cili të regon se aty është investu. Për kundrazi, veprimet që ata i kanë bo në aspektin e shfrytëzimit, e shkatrimit të minjerës, janë sot të dukshme. Shumë të dukshme. Ne i kemi të gjitha horizontet, prej horizontit të 7 dhe nalt, praktikisht të mbyllur edhe sot. E kemi horizontin e 11, i cili me mund të madh është hapë, po edhe atje disa punishte janë shkatru që ne minator të dim si shkatrohen, ku është shumë rrezik me hymë rend atyre punishteve. Pra e kanë shfrytzu, e kanë përdor një metodë që quhet raub, një eksploatim, një shfrytëzim të xehes, vetëm ku ka qenë kvaliteti i mirë dhe i kanë lënë ato parti të dobta. Do të thonë kanë bodome. Definitivisht do të kanë bodome. Atëherë, Zoti Kavaja, konkretisht këta pretendus realisht, me që ju jeni një ndër të pare që keni hi në Trepç në vitin 1999, bashkë me minatoret bashkë, dhe qëfar realisht e keni pa gjendin e atjerë, dhe qëfar është pretendimi i pretendusve për ato miliona euro cilat kanë investuar në Trepç? Unë Miki, në lejoj që me 200 minator me hi në Trepçe, kjo ka qenë tetor 1999. Ne konstatum se kishëm paraprakisht gjendën e incizume ma parë, se damet Serbia i ka bo në stari tërg $212 milion. I keni tive të evidentume? Projektin, dorzu unë Mikut, dorzu gjitha instancave. E keni ju kopjën e projektit? Qësho? Me kopjën e projektit, me kopjën e damet të se dhe në bo. Po, unë e kisha dasht pak edhe mu lidhën disa gjanat se dhe do shta zdohet na shumë mullëshu në të kalumën, po qka tash, po në të kalumën. Unë e ndigjova tash që kanë punu komisione parlamentare, grupe, grupacione të parlamentit, po asë njëherë në mënyrë të mirë filt organe ekzekutiv s'ka punu, që me e thonë qka po dojnë me Trepçe. Krejto grupe, grupacione që kanë punu, ato kanë qenë qashte periferike. Po asë njëherë, me thonë Ministria adekvate, ka pru nëj program i cili e parashe reorganizimin edhe sanimin e gjendjes Trepçe s'ka pas. Po, me një kokëforsi profesionale, që unë Mikun me pru para aktit të kry, kur së shpunu në drejtim. Une pak e ndëgjova tash edhe Shyqën edhe të tjertë. Baton, ne e kena qarqet e landeve të para minerale definume. Ajo prodësi e shtetit. Sot bëne transformimin e Trepçës në organizatë, pronë, po e quj, publike. Qka në qëfë se komisioni i pamarë për minjera dhe minerale nuk ja jep licencë për shfrytëzimin e landeve të para, ajo me të pezo, me të silutkë. Do me thonë qashtet janë shumë definume. Bilem në hyrje, për jo thomë këtëre, po ju që ja keni dhonë pjesës veriore, licencën për shfrytëzim, është e vërtet që të thejemin i e kanë marrë dhe e marrin.
Mirë po, kur nuk e kanë detyru që ajo me ju përkushtu, me ju nështru administrimit të ligjeve të Kosovës. Nuk është krejt dhe shpallja e Trepçës si ndërmarrje publike. Pa pjesën tjetër që është legislative, që e ka që kjo agjensioni, Komisioni i Pavarur për Minjera dhe Minerale. Ajo është shumë e rëndësi. Unë s'pa e shoh që pa e përmenin ato. S'po shoh që pa e bojt. Unë nuk e di, mas mirë ti Ahmeti e dit, unë se di që a kanë edhe licencën sot për me punu aty. Ndoshta edhe se kanë. Edhe licencën se kanë. Do me tonë, mënyrë, s'kisha thonë tegër, po jo ligjore punojnë. Çka duhet me bo? Unë si shalëshun në histori shumë, se ka shumë lëshime. Ka lëshime të cilat kanë pretendu që agjensioni për privatizim i din gjanat edhe i administron. Tash edhe po ndigjoj përsëri. Ka që ministrit i kanë ditë gjanat edhe kanë administru. Ka komisioni për minjera dhe minerale që ka ditë e kanë punu. Besoni, që lëshime të mëdha janë bo. Krejtën kuris që aty në punëtore dhe minatorve, sa që me a fillu një procedur, ishdasht me fleta, me dhjeta, flet paraqitje, për vepër penale, me ju dorëzu gjithve. Atëherë, këtu Nalju, po mos më harro që në pjesën tjetër të tretë, me ma 5 minutat e ardhshme që do më flasësh se çka duhet me bo prej këtij momenti e tutje. Zoti Mikulovci, atëherë ju i ndëgjut kolegë tuj, ju i ndëgjut halët, ju i ndëgjut 2 qëndrimet e ekspertëve juridik, se çfarë ka ndodhur realisht me këta. Mirë. Atëherë, më thuj, çka realisht ka ndodhur me Trepçën gjatë kësaj periudhe së Unmikut dhe ku është gabuar nëse mund ta qemi këtu? Faleminderos. Të them që Trepça prej fillimit, prej Unmikut dhe për organeve tona të cilat kanë qenë vetëm vëzhgus, edhe ato jo vëzhgus të kujdesshëm, pa kur far intervenimi dhe angazhimi, kanë shiqur sikur një grumbull të problemeve ekonomike, sociale, politike dhe ambientale. Dhe Trepça deri në vitin 2005 nuk ka qenë fare regjistrume. E nuk ka ekzistuar de facto. Nuk ka qenë as organizatë shoqërore, as publike, nuk ka qenë fare regjistrume. Dhe të them që në vitin 2006, unë mendoj që fillojnë edhe problemet me këtë moratorium për cilin avni u foli. Sepse një kompani bullgare, e cila Trepçën e ka furnizu gjatë kohës kur Jugoslavia ka qenë nën embargo, e ka furnizu me material për prodhimin e akumulatorëve për tanka. Ajo e paraqit Trepçën në gjyq, dhomën e veçantë, pse nuk ju kanë pagu të hollat në atë kohë, dhe dhoma e veçantë shumë shpejt vendos në dobit të tyre. Dhoma e veçantë e Kosovës? Po, përkundrazi që ka qenë një absurd total, sepse ata kanë shkel... E Unmikut, po. Sepse ata e kanë shkel embargon dhe kanë vijë ata mu denue. Dhe për një natë, gjykata e Mitrovicës e vjen vendimi ja bloku Trepçës llogarinë. Krejt për 150.000 marka. Dhe këto merret si pretekst që Trepça me dha është rrezikuar për borxheve, duhet më shtinë në moratorium dhe duhet më pru rregullore e veçantë për reorganizimin dhe likvidimin e saj. Dhe Unmiku 2005... Kjo i bie që po t'ishte likviduar, borxhet ishin anuluar apo çka? Jo, po bie atëherë që me qëllim janë përforcu ky problemi i borxheve që me u pru një rregullore për reorganizimin dhe likvidimin e Trepçës. Se çashtu thirr ajo rregullore. Atëherë shyqa ka qenë dhe unë po vjen mos të humbim kohë për 11 variante kanë qenë. Deri kemi pru një rregullore që zhvyn. Kur prum atë, thanë gjyra ligjore e New Yorkut ka propozu këtë rregullore. Dhe krejtja që ka u punu për një vit e përmi u hodhë poshtë. Dhe me te, nëse dikush nuk do në më këthim brapa, le të merë këtë rregulloren e AKP-s, sa i përket pasojave dhe rrezikut më të madh, është 100% e kopjume, copy-page, rregulloria e Unmikut.
Prej A deri në Zh. Cila? Tash që kjo e AKP-s për cilën apo flasim, për reorganizimin e ndërmarrjeve të veçanta dhe pasurisë të tyre. Që kjo rregullore, që ky ligj është kopje e rregullores të UNIT. Mirë, apo ta pyesim drejtorin? Lutem vetëm nuk e Amniun? Që amoj shkurt se unë nuk e kryet ta lutem. Jo. Po. Unë thash mendova e përfundova. Jo. Po du me thonë, kjo ka qenë është dallimi, sepse atje o duft administratori të zgjedhet me tender. Mirë po, na pa të mbri me shtyate që qeveria Kosovës ka të drejt vetoje. Dhe ka qenë një garancë kogja e madhe. Mirë po, sa i përket rolit të kreditorve, pra ato që foli Shqyqa edhe Birhani, ka mbet plotësisht e njëjtë. Ka mbet çka? Plotësisht e njëjtë. Po. Ata kanë autorizim për me aprovu këtë planin e reorganizimit, ata kanë autorizim të drejt me propozu një plan alternativ, se nuk shkon drejt në falimentim, por plani alternativ i tyre, dhe gjithë ata të cilët të lidhur në këtë punë dhe Trepçës, blanko janë të lirum prej përgjegjësive për pasojat që mundën mi jabo Trepçës. Edhe AKP janë njerëzit e AKP-s, edhe ekspertët të cilët ata i angazhojnë. Ata mundën mu përgjegjë vetu në qovë se me gjëgjë jo vërteton që qëllimisht e kanë bo keq. Që është kogja një punë e vështirë. Do me thonë, kështu kemi bri deri këtu. Ta është të them edhe dy çështje shumë të shkurtë. Çka është vërejtja jeme tash në këtë, pse kemi janë në këtë pozitë të këtillë. Ligji është shumë i preciz. Po flas për këtë ligjin për reorganizimin e ndërmarrjeve të veçanta. Se këto hjek veç fjala likvidimi në këtë ligj, për i titullet. Kurse preambula është e njëjtë. Ka thonë mas moratoriumit 360 ditë AKP-ja shpall informat dhe kërkon që kush ka pretendimin ndaj Trepçës t'i paraqet. Për 3 muaj ditë përfundon këta. Dhe nuk është paraqit askush. Po, dhe në një pikë, thot, me këtë përfundon paraqitja dhe çdo paraqitje e ma vonë që nuk krijon obligime ligjore dhe nuk kanë ndikim. Po shumë thjesht e shkruar. Kalon këto kohë dhe të them edhe diçka, me ligj dhe moratorium krejt këto gjëra janë të precizuara dhe të gjitha ata e kanë ditë që afat kanë 1 vjet e 3 muaj. Dhe kanë pas kohë 1 vjet e 3 muaj me përgatitur dokumentacionin dhe mi paraqit kërkesat. Tashtu nuk e di pse AKP-ja qohet edhe thot kërkon pikë gjyqit me vazhdu kohën edhe për 11 muaj më duket për mu paraqit kërkesat, sot që në paraqit boll. Po na jemi të interesuar me i rrit borxhet apo me i paraqit çush janë. Dhe çka ndodha ajo atëherë? Kjo është në kundërshtim me ligjin. Ligji nuk e ka para pa mundësinë e kësaj shtyrjes. Tash kur po vjen puna rreth fazave të likvidimit, po thomë na i mbajmë ligjit. Po nuk u përmbajt ligjit kur na e krijuat këtë problem, që është real e tillë, dhe çka ndodhi tash? Për ata 11 muaj u bë çka u bë dhe mbritun deri te kjo cifër. Dhe unë përfundoj me këtë. Na kemi punu në atë kohë sipas mundësive, në disa raste kemi bërë edhe disa pagesa private, kemi ble disa dokumente priveriut, dhe i kemi dhe në AKM-n kanë qenë, tash gjindën kopjet në AKP, në Trepç, disa kopje, janë kontratat të cilat shumë letë vërteton që ose ka ndodhur në kohën kur Jugoslavia ka qenë në embargo, që me ligje ndërkombëtare nuk mundën të krijon obligimet, ose janë total obligime fiktive. Prandaj, puna e borxheve, disi e kom një përshtypje që po donë me formu një farë atmosfere të përgjithshme, një klim që me thonë, Trepça 1 miliard e 400 milion, po kjo e falimenton shtetin, jo Trepçën. E tje, do me dhe e para. E dyta, për me reaktivizu Trepçën, vynë qinda miliona, dhe disi përformi një farë atmosfere që dikur ma vonë me thonë njëzë, po mare, qka për na vynë një kësi problemi që i na kryon? Nuk është e vërtet fare. Dijen, vetëm që në fund e thamë, janë pregadit programet mjaft precise dhe dijet çka duhet me bo, me faza, cilat punë duhet mu kry, dhe si mund të marrë Trepça deri në funksionalizim. Faleminderit. Avni, si duket, ke marrë shënime që nga profesori deri urdhëron.
Batan ka marrë shërime për shkak se është shumë rëndësishme ju shpjegu publikut prej dorës parë, informatat prej dorës parë. Unë ndëgjova profesorin Shqyqyri, për cilin kam shumë respekt, në kom pas rast me taku më herët. Mi po profesori Shqyqyri ju referu një personi, Patrick Gorman, i cili ka qenë vitin 2000-2001 i caktuar për mikut. Edhe po, edhe çka pas ka qenë roli i tij? Me shku në Beograd, me marr kush është aksionari i Trepçës? Jo, detyra e tij është dashur me qenë me menaxhu Trepçën atë kohë prej një ndërkombëtare që ka qenë funksionimi i qeverisës atëherë. E jo me shku në Beograd. Prandaj nuk kam dëshirë të më referu kërkesave të kreditorëve, të cilat i paska paraqit një person i cili është fare i parëndësishëm u përmend këtë debat. Mirë po, kërkesat kreditore të cilat pretendimet të cilat janë paraqit në AKP sipas ligjit të AKP-s. Nuk është korrekte me thonë edhe me zhvendos debatin profesional në çështje të cilat mundën me pas konotacion politik. Do të thonë, në 2005 rregulloria 2005/48 është ajo rregullore, cilës ju referu zoti Mikulovci, ajo ka qenë rregulloria për likuidimin e ndërmarrjeve shoqërore, mirë po jo Trepçës. Nuk ka pas rregullore për likuidimin e ndërmarrjes Trepça, edhe as nuk ka rregullore për likuidimin e ndërmarrjes Trepça. Ligji për organizimin e ndërmarrjeve caktuara dhe pasurive të tyre, është e vërtet që Agjencia e Privatizimit edhe në Kosovë njëhet ashtu sikur ligji i Trepçës. Mirë po me atë ligj mund të riorganizohen edhe ndërmarrje tjera. Nëse është një ndërmarrje që është profitabile, nuk ka nevojë të shkojnë në likuidim. Mund të riorganizohet. Se këto domethënë duhet ta kemi të qartë. Pastaj, afati i kreditorëve të cilin e ka shty Agjencia e Privatizimit në nëntor 2013, kur ka qenë afati i parë, domethënë nuk ka pasur bord të drejtorëve dhe afati ka qenë brenda ligjit. Afati për me shty kërkesat e kreditorëve paraqit është aprovu për Gjykatës Supreme. Pa dashur, domethënë, me hyrë në atë periudhë të cilën në atë kohë nuk kam qenë në pjesën e udhëheqjes së lartë të AKP-s. Mirë po, në sa përket kërkesave të kreditorëve, të cilat i kam paraqitur, janë dikon rreth 1 miliard e 400 milion euro. Ne jemi në proces të rikontrollimit të secilës kërkesë kreditore, për shkak se ka raste kur disa persona kanë paraqitur kërkesë kreditore pa shumë specifikume. Do të thonë kërkojnë 20% kur shitet Trepça. Trepça nuk shitet për AKP. Dhe janë ata kush? Janë persona të ndryshëm. Domethënë janë dikon 7 kërkesa kreditore, thotë kërkojnë 20% kur shitet Trepça, për shkak se është përshtypja në publik se nëse shitet çdo ndërmarrje shoqërore, punëtorët i kërkojnë 20%, edhe ajo, ato janë kërkesa, domethënë e keni fjalën edhe për minatorët të gjithë punëtorët. Kërkesë prej 90 deri 99 që mandej ka kërkesa dikon rreth 1 miliard euro janë kërkesat e personave brenda Kosovës, që është shumë e rëndësishme ditë për publikun. Janë 1 miliard. 1 miliard euro. Kjo është fjala për punëtor. Për persona fizik apo juridik? Jo, persona fizik. Domethënë punëtorët e Trepçës kanë kërkuar dikon rreth tash në bazë të disa shërimeve të cilat jemi të rikontrollu, janë dikon rreth 800 deri 900 milion euro vetëm punëtorë që kërkojnë. 603. Më fal, zoti Mikulovci, a i keni ju shërimet e sakta apo on? Qashtu janë publiku. Ku? Përna? Kush i ka publiku? Ta që i keni dërgu si kontrol që janë shku, që se jo i keni qenë të obligum për pas me ju që edhe Trepçës, me pas qasje, dhe në një bledhe që kemi pas që kasi, e kanë përmend këtë çmim, 603 milion roga. Po, në po flasë për shënimeve dorës të parë, për shkak se ne kemi shënimit, e kemi regjistrën e kreditorëve, cilin jemi të verifiku kreditor për kreditor. Dikun 800 deri 900 milion euro janë vetëm kërkesat e punëtorëve të Trepçës. Çfarë pjesa tjetër, zoti? Pastaj janë 100 milion euro kërkesat e qeverisë së Kosovës, të cilat janë investuar në Trepçë prej vitit 2000. Dhe më thonë 100 milion, qeveria e ka kreditu Trepçën për investime kapitale, për subvencionime, për pagat e punëtorëve kur s'ka pas pagat, dhe më thonë ato e 100 milion. E komiteti kreditorëve të cilin këtu ju referu edhe profesori Shqyqyri edhe zoti Mikulovci, komitet kreditorëve
Mirë, Edhe zot kur Jashari, formohet, a mundem qeveria një pyetje me ta bë? qeveria Pse qeveria e Kosovës ka kreditu diçka Nuk ka kreditu qeveria e Kosovës, po ajo në sistemin në kontabilitet njihet si grante qeveritare, cilat jepen një ndërmarrje për me mbajt gjallë. Ndërmarrje për investime kapitale, ka investime kapitale ende ka investime kapitale. Për vitit 2012, Ministria e Zhvillimit Ekonomik i ka bërë investimet kapitale, edhe subvencionet i ka pagu. Nuk i ka pagu Agjencia e Privatizimit. Jo, edhe zoti... Bugjetin e fundit që ka pagu... Zoti Fadil Ismaili tha, kemi dhënë 900.000 euro, vetë vitin e kalum, veriu të... Për vitin 2012. Mandej, nëse më lejo, mandej... Nuk është korekte të thuhet se Komiteti i Kreditorëve do të vendos për me likuidu trepçën. Jo, asëse. Ajo vlen, lutem, vendos për aprovimin e programit të aprovimit. Unë po debatoj në aspektin profesional, jo në aspektin më të keq të mundshëm, për shkak se dallimi në atë kohë, kur e përmendi profesori Shqyqyri një person që është fare parëndësishëm, po thamë edhe njerë, i caktuar për mikut, me shku në Beograd, me marrë kërkesat e kreditorëve, sa është aksionet i ka disa kompani në Trepç. Kënëse. Aty ka një sheri, avni. Aty ka një sheri. Po flasë për sheri, po flasë për tarën që a mundime me bërë. Agjencia e Privatizimit është themelu për Kuvendit Kosovës. E ka bordin e editorëve, cilin na shpresojmë se shumë shpejt do të caktohet, do të nominohen edhe anëtarët e bordit për qeverisë, edhe Kuvendit do të caktojë anëtarët e bordit. Edhe bordi i drejtorëve e cakton, edhe menaxhmentin. Do të thonë të gjithë këta persona janë persona të përgjithshëm të cilët do të punojnë sipas ligjit për riorganizimin. Ja bëni edhe një pyetje, se mete borxh publikut arritet te shifra 1 miliard. 400 milion ka shkuar. Mandej qeveria Kosovës ka kredituar 100 milion. Po ju tregoj praktikisht. Do të thonë ka raste kur elektroekonomia e servisi kërkon 20 milion. Për shembull, 19 milionë diçka në elektroekonomia e servis. Ku? Kanë ka marrë rrymën? Ata kanë marrë prej Kosovës B. Edhe fakturat ja kanë ndërzuar Trepçës. Do të thonë, ka raste të tilla, ka tantiemat për shembull Komisioni për Minera dhe Minerale, ka 2.9 milion. Do të thonë, këto janë çështje të cilat ka kredi bankare të ndryshme, të cilat mund të jenë të sakta, mund të jenë fiktive. Kredi bankare të bankave të ndryshme. Ju mos t'i përmendni me emra, se s'po kam dëshirë me përmend me emra, mirë po ka furnizime, kontratat ndryshme të cilat duhet të verifikohen. Furnizime që kanë ndodhur kur? Po për shembull na kemi hasë rast që një ka kërkesë kreditorëve që është për vitin 1976. Do të kom furnizu Trepçën në vitin 1976 edhe i kërkoj parat e mia se s'm ka pagu Trepça. Prandaj këto janë kërkesat kreditorë të cilat duhet të shëtohen. Prandaj kur na momentalisht jemi në edhe një pjesë tjetër normalisht janë të disa institucioneve ose financiare ose investive të servis. Janë 7 shtete ndryshme përfshirë Kosovën që kërkojnë kërkesat kreditore. Ka prej Bullgarisë, Greqisë, Kosovës normalisht, Malitzi, që ka mas pakti Serbia, Suedia, ka shumë pa përcaktuar edhe Zvicra. Prandaj, kërkesat kreditore të cilat janë shumën mbi 1 milion euro. Janë dikur rreth 30 kërkesat kreditore të cilat e kanë shumën mbi 1 milion. Tash, e gjithë shuma kreditorëve rreth 1.3 miliard euro është shumica kreditorëve janë pjesën, domethënë, për 1 milion euro. Mandej është lista e kërkesave të kreditorëve të cilat janë paraqit nga Serbia. Dhe unë dëshiroj të shpjegoj publikut se pas ndryshimit të afatit për riorganizimin, për dorëzimin e planit të riorganizimit, atëherë normalisht në konsultime me qeverin edhe me Kuvendin e Kosovës, me Komisionin për Zhvillim Ekonomik, ne do të bisedojmë për shkak se Agjencia e Privatizimit e ka për obligim me zbatu ligjin për riorganizimin e ndërmarrjeve. Normalisht, ligji për organizimin e ndërmarrjeve asesi nuk do të thotë që do të privatizohet ndonjë aset, mirë po ju lutem, ne kemi stadiumin e Trepçës e përgjithësi e Trepçës. Çka i duhet Trepçës stadiumi? Aja është aset i cili fare nuk i duhet Trepçës. Aja është aset i cili duhet klubit, një klubit futbollit, cili duhet komunës Trepçës, mirë po jo asesi Trepçës. Ka domethënë shumë asete të cilat
E procesi organizimit nëse flasim për terma profesional... A fole, kur po flasim kështu, të ato mjetet që janë themelore dhe jo themelore, a ka mundësi që të ndahet kjo, kur të bëhet reorganizim? Ka mundësi që të ndahet, janë disa për shembull Agjencia e Privatizimit ka qenë një hotel i Trepçës, që është shit me lejen e dhomës posaçme. Po, bon me veç urna. Po, urna. Vitin prandaj e kaluar. Drejtor, a ka mundësi veç edhe një shpjegim, të thash se mbeta borxh me shpjegu, nëse në afatin e ri nuk dorëzohet plani për reorganizimin e Trepçës, as se për privatizim ose likuidim, se planin nuk e dim çka thotë. Është e mundshme që plani thotë që është më mirë me shndru të tërën në ndërmarrje publike ose në partneritet publiko-privat. Nuk po flas në aspektet cilat janë kërkesat e minatorëve, drejtorit Trepçës apo të qeverisë, po flas ashtu siç thotë ligji. Vetëm nëse Agjencia e Privatizimit nuk e paraqet planin për reorganizimin e Trepçës, atëherë kanë të drejtë kreditorët të paraqesin plan alternativ. Vetëm atëherë. E jo paralel, nuk ka mundësi ligjore të paraqesin plan paralel të reorganizimit. Mirë, ti u pyes konkretisht, si eliminohen këta kreditorë? E din që po. Urna? Shushpe, din që po. Në ligjë shkruan. Çka shkruan ligj? E ki ligjin këto. Ligjë shkruan, jo unë e po them, ligji shkruan që kreditorët, një grup i kreditorëve të kvalifikuar ose të gjithë nëse organizon, kanë të drejtë paralel me paraqit planin e reorganizimit. Dhe votimi bëhet me radhë. Mas pari votohet planit që ne ka propozuar administratori, e madje votohet ai tjetri. Por ata kanë të drejtë me paraqit, po s'është me rëndësi. Jo para KP-s. Jo para KP-s, unë e thash paralel, me pregadit, se dy herë nuk pregaditet. As paralel jo, jo para agjencisë private. A bën me sqaru, çka parashet ligji? Riorganizim. Ligji parashet që administratori, Agjencia e Privatizimit, normalisht janë procedurat e caktuara aty për të zgjedhur ose për të bërë organizimin vet, ose për të zgjedhur kompani të jashtme të cilat do të japin këshilla të ndryshme. Mirë, por për 4 fushave të cilat ne kemi kanë qenë identifikuara mamati. Jo që ne kemi identifikuar tash, na kemi arrit 3 prej fushave kryesore mi kry vet me ekspertët e Trepçës. Jemi të punu prej muajit tetor në regjistrin e aseteve të Trepçës, edhe në rivlerësimin e atyre aseteve. Drejtori është këtu, mund të ta konfirmoj. Si një ashtu edhe në veri. Jemi duke punuar në rezervat, në përcaktimin e rezervave të Trepçës, në konsolidimin e pasqyrave financiare të Trepçës Jug dhe Trepçës Veri. Unë personalisht kom pas kontakte edhe me Trepçën Jug edhe me Trepçën Veri, dhe jemi pajtuar që pasqyrat financiare të nënshkruhen për 2 palëve, që është një për kërkesave kryesore ligjore. Në thëmë 3 fusha kryesore, çka ka mbet është që pas riverifikimit të këtyre kërkesave të kreditorit një nga një, që janë 1303, plus janë dikur 14.000 punëtor që kanë kërku paga, atëherë shikohet normalisht në konsultim edhe me Trepçën, edhe me institucionet qendrore, se çka do të bëhet lidhur me planin për reorganizimin. Pa ndërhyrë në kërkesat që ka, domethënë, edhe Trepça, edhe punëtorët. Më falë, drejtori Durani me ta bërë... Zotnia Vniut, mi hapa. Beso se di, Trepça ka pas afarizmin e 2013 me 2 milion euro humbje. Si unë bullun ato pare? është pyetje për drejtorin. Jo e menagjoni. Po ne e menagjojmë, po është pyetje për drejtorin. Jo, kjo ka ardhë ma vonë aty. Po nuk është me rëndësie, si me... Shika, në Zotni Kavaja, nuk është me rëndësi se a ka një ndërmarje e tillë si kur Trepça bilanc negativ në fund të vitit apo jo. Me rëndësi është që punëtorët edhe në jug, edhe në veri, janë të interesuar që Trepça të ketë sukses. Në thonë, unë i kom dëgju, edhe pse nuk dëshiroj të hyj në aspekte politike, në thonë i kom dëgju që edhe institucionet qendrore janë të interesuar të bashkëpunojnë edhe me Trepçën mas pari në çështjen e strategjisë së tyre të cilën dëshiron qeveria ta bëjë. Mirë po, na duhet të kemi diçka të qartë. A mendojmë na se kjo qeveri dhe ky vend ja don të keqen punëtorët e Trepçës? Asëse. Unë refuzoj me besu diçka të tillë. Kjo është esenca.
Mirë, atëherë drejtor, nëse ke përgjigje për zotin Kavaja për ato 2 milion euro, e pastaj të nisim nga ty e kemi një gjendje. Cili është modeli më i mirë për trepshin? Është një element, më të vërtetë po ndihem shumë mirë që megjithatë edhe pse të klodhët raskapiton, se që gjardhetor sjena, ne e kena para pikrisht këto që u referuan sot nga zotri drejtori i AKP-s, që muji i parë duhet të precizohet edhe çështjen e kreditorëve. Edhe të mos mohat mister, qeveria me gjitha institucionet duke përfshirë dhe AKP-n të bë një raport përmbledhës dhe të përshkruar dhe duke bërë transparent tërë këtë dokumentacion, sepse ndoshta na kemi vlerësuar atje, se pikrisht elementi i kreditorëve është elementi shantazhues për me majtë të peng trepshin. Pikrisht kjo është rezultate, edhe pikrisht i na shkuan këtë logjikën e afatit, që muji i parë do të jetë edhe muji i vlerësimit, ndriçimit dhe konstatimeve të bazuara. Ne shumë jemi, nuk i friksohemi. Nuk i friksohemi as arbitrazhit. Edhe zotri Nazmi ka thonë, edhe Buran, edhe të tjerët. Nuk i friksohemi arbitrazhit. Janë të inskenu me borxhet. Janë element shantazhues. Për borxhet e argumentuara, definitivisht i marrëm obligime. Mirë po, jemi shumë të bindur që shifrat e këtilla janë përdorur element shantazhues. Definitivisht element shantazhues. Kurse rreth temave, a kemi licencën shumë e vërtetë. Edhe pak ditë kemi licencën, sepse KPMM-ja është pa bordë. Mirë po, puna vazhdon, dhe me shpresën që licenca është plotësisht valide. Edhe kjo është element. Me ligji për minjera dhe minerale, licencat për trepshin si dërmarrje shoqërore jepen me afate shumë të shkurtra. Shumë gjata jepen për minjera, aktivitete minerale shumë edhe për gurthys. Sepse kjo është problemi i statusit të trepshes. Kjo është emergjenca dhe mesazhet që kena dashur të bëllon me grevë. Definitivisht, këto janë ato probleme që të ngulfaten. Unë veç për përmend edhe një element. Kena pas një donacion nga qeveria çeke për me fillu, që sidomos zotrit e din Ajvalia, një nga minjera më të pasura në Evropë. Me fillu Bethari, një donacion nga qeveria çeke. Ka gjasë shumë reale me më dështu, sepse statusi pakjartë trepshes nuk jep askush donacion. Kurse ajo për një vit, nëse fillon tharja, përfundon tharja, ajo i posot 300 dhe 350 punëtor. Tash merrem me mend çka do të thotë një aset, veç një aset i caktuar. Kurse sa i përket situatës që tha zoti Burani, kjo është e vërtetë. Me ton drejtën, kushtet dhe rrethana që kena përmbyll vitin, po edhe në aspektin e afarizmit, duke bërë kursime të jashtëzakonshme, duke kemi ardhur deri në përfundim të vitit, me këtë minusë që u tha, dhe me rritje të prodhimeve dhe rritjen e të hyrave, kemi arrit të përmbyllën vitin për ndryshe, sikur mos kishin qenë mbi 1 milion euro kursime dhe mbi 2 milionë kusur euro rritje të hyrave në këtë vit, në para 4 muaj dite ishim me pa paga. Edhe nashta o luk jo loj, që para 4 muaj dite të metemi pa paga, të vim në situatën që ndoshta edhe ajo që u tha Ziga kush u tha, që natyrshëm të dëshmohet se trepsha nuk ka rrugë tjetër përveç likvidimit. Zoti Mikulovci. Po, pikrisht, po, me të vërtet angazhimi është jashtëzakonshëm i minatorëve. Po, kështu nuk mund të jetohet. Është mbjetesa, më nuk mund të zgjatet. Mirë, tash, nëse hekum këtë pikën emocionale drejtor, pikën emocionale të sën na ka kaplu të gjithve. Na du të mu ballavaçu me një të vërtet. Një të vërtet shantazhuese që janë kreditorët me 1.4 miliard, dhe një model që du të gjengë në këto ditë për 1 muaj, 5 muaj apo 11 muaj. Mrena 1 muaj dite do të ndryshohet edhe do të kemi një pasqyrale. Që për pak minuta ta ndëgjojmë zotin Jashari, pastaj të kthehemi ç'a më bën me trepit. Veç do të shpesh rëndësi tutem. Një element, nuk jam jurist, kërkoj falje se gaboj, po resurset minerale janë kategori kushtetuese. Nuk ka drejt asnjë institucion mi privatizu. Asnjë. Vetëborimet e plumë zingut janë regjistruar dhe si zona me interes të veçantë. Dhe karakteri publik i merr në zotërim këto licenca dhe këto zona. Në të kundërtën, kjo s'ka vlerë. Mirë, po vetë karakteri i resursit mineral si kategori kushtetuese, pa të drejtë të asnjë institucioni. AKP-ja nuk ka drejtë me privatizu resurset minerale. Edhe
dhëna si zona me interes të veçantë në të menaxhuara nga qeveria, karakteri publik i menaxhuar nga qeveria, je bazën më të shënosh, më të sigurt, më të mirë përmes me tutje. Po dhe forma e partneritetit për njësi të caktuara është një bazë e mirë me rritë shkallën e finalizimit. Mirë. Atëherë, mirë avni... Te kreditor. Po. Në baton, duket se në këto 2 javë të fundit asnjëherë s'është përmend më shumë fjala kreditor edhe pretendime se sa ndoshta në 2-3 vjet të fundit. Ne si institucion, ndoshta jemi mësu si agjenci, në zyrtar në agjencinë e privatizimit, ajo është edhe puna jonë të shërtohen kërkesat e kreditorëve, përveç çështjes së privatizimit edhe çështja e likuidimit, janë 460 ndërmarrje shoqërore të cilat janë në likuidim. Deri tash, për këto 460 ndërmarrje shoqërore janë paraqit kërkesat e kreditorëve 2 miliardë 600 milion euro. Por gjatë shërtimit janë pranuar vetëm 115 milion. Çka thotë kjo? Domethënë prej 4 miliardë, 2 miliardë 600 milion, deri tash janë pranuar 115 milion si kërkesa legjitime. 5%. Domethënë edhe janë në shërtim e sipër dikon rreth një numri caktuar i kërkesave të kreditorëve, domethënë rreth 7000 kërkesa janë shërtuar deri tash 82.000 kërkesa të kreditorëve. Krejt trepça i ka dikon 16.000 mas shumti. I ka 1.300, mirë po 2 kërkesa janë kolektive të punëtorëve, të cilat përbëjnë në numër prej 15.000 kërkesave kreditore. Mirë po 2 ato janë kolektive dhe 1.300 kështu tjera. Prandaj për 82.000 kërkesave të kreditorëve që janë 2.6 miliardë euro për ndërmarrje tjera shoqërore, janë aprovuar vetëm 115 milion. Dhe tash hyet në procesin e likuidimit. Tash atohen në procesin e likuidimit, posa të konstituohet bordi drejtorëve, fillojnë edhe pagesa ndaj atyre kreditorëve. Të gjitha ndërmarrjet. Për 460 për numër caktuar kanë përfunduar, për numër tjerat janë në shërtim e sipër. Prandaj na nuk duhet të frikohemi në shërtimin e kërkesave të kreditorëve për shkak se ky është proces normal në gjithë botën. Për shembull ekziston në Angli ekziston një organ qeveritar që quhet Liquidation Service Office, do të thonë zyra për shërbime të likuidimit. Edhe ata kanë qëllim primar likuidimin e ndërmarrjeve private. Do të thonë likuidimin e ndërmarrjeve. Organizohet bilatje kostoja e likuidimit të ndërmarrjeve është 17% i shitjes i merr organi qeveritar. Tani na duhet mësohemi me termin kreditor. Edhe shumë kompani që janë vendore në të ardhmen duhet të hyjnë procesit të likuidimit. Për shkak se vendore, e kam fjalën. A guxon jashta Avni Jasharit si zëvendës i AKP-s të mendosh si zëvendës si person, si person. Cila është e më e mira sipas ekspertizës tuaj për Trepçin? A është ndahet në mjete në asete themelore dhe jo themelore, apo e ka ndonjë model largov nëse ke drejt me fol urdhënon, nëse s'ke mund ta thush që edhe pse përfaqëson mësonte. Unë besoj se njerëzit zyrtarët, njerëzit që kanë funksione publike, funksione të larta publike, janë në funksione publike 24 orë, jo vetëm prej orës 8 deri në 4. Atëherë e kuptova. Atëherë nëse më lejohet me dhënë mendimin tim, unë jam prej natyrës njeri institucionalist. Edhe jam i prirur me besu çfarë do vendimi që merr qeveria edhe kuvendi. Prandaj, për momentin, vendimi është për riorganizimin e ndërmarrjeve të caktuara për me shtyja fatin. Edhe na jemi të obliguar me ligj, me zbatu këtë ligj. Nëse ndarmen qeveria me propozimin e qeverisë, merr ndonjë vendim tjetër, kuvendi e aprovon, na zbatojmë atë ligj. E kemi ne në 5 ligjit tonë, që me propozimin e qeverisë, kuvendi i Kosovës në vërtet mundet cilëndon ndërmarrja shoqërore me tërheq prej autoritetit administrativ të agjencisë privatizimit. Edhe na duhet mësojmë edhe diçka, kam një lutje për juve, edhe si udhëheqës e misionit që na keni ftu, unë dëshiroj të përshëndes të gjithë zyrtarët e agjencisë që janë të mrekullueshëm punën e tyre dhe profesionist, të cilët bëjnë çmos të punojnë në një vend, në një organizatë e cila ka qenë gjithmonë në sulm për të tjerëve, mirë po njerëzit duhet të vinë të na të punojnë edhe të shohin se çfarë zyrtar të mrekullueshëm ka. Ndoshta ka ndonjë mollë të kalpt, mirë po për ata janë organet hetuese, për organet kompetente.
Mirë. Ti këtu na kopijove neve që pi livdojmë minatorët edhe ti. Ajo s'është korrekt. Mirë, atër, po këthemi, Avni, në minutët e fundit, e ke tash prit t'i ndëgjojmë dhe e du përgjegjen me gjitha të si institucion, po provojmë se qëfar tha Avniu, cila është e mira për Trepçen, prej këti momenti, ju i ndëgjuat gjitha këto pretendime, i ndëgjuat gjitha ato fakte cilat Zoti Avni tha. Profesor, qka do t'i thoshit Isa Mustafës, qeveris për Trepçen? Unë e shprehi shumë lirshëm mendimin tim se Trepça duhet të lirohet nga bauku i pretendimeve. Duhet të lirohet urgentisht. Duhet të lirohet nga kthetrat e AKP-s. Këte e këmë thonë që 10 vjetë... Ligjerisht është e mundun? është e mundun, ligjerisht. është e mundun. Si? është e mundun me një draft ligjë qëfar është dhonë para ditën e hane. Jo mas dite. Profesor, jo me dëshirë këtë, jo me dëshirë të lirohem nga bauku. Ligjerisht, a është e mundur që këta kreditorë që në rrinë biko të largohen dhe si? Po, është e mundur. Ja, i fundi do përmjës. është e mundur. Ka mundësivit një qështë me spjegu. E kom dëgjuat në disa debate tjera. Qa është kjo fjallë kthetrat AKP-s? A jemi na Sokol? A jemi na Shqiponjë që i kapën diçka me kthetra? Jo, më falë. Na jemi institucion të Republikës të Kosovës. Ta shtregoj. Na ka themelu Kuvendi i Kosovës, bordin e cakton Kuvendi i Kosovës, bordin e cakton menazhmentin. Okej. Na punojmë për interes Kosovës. Mirë. Kthetrat e AKP-s do të thotë se e blokojnë Trepçen me bo çfarë do hapi në zhvillimin vetanak. E blokojnë. Definitivisht. Ahmeti është relativisht i ri aty. Por na që kemi kalu pak edhe kemi pas çfarë do kërkese. Ne a mundi për 2 vjet mi nënshkru një kontratë me një partner? Jo, nuk mund. A mundi? Nuk mund. Ka pas kërkesë, lutem. Ka pas kërkesë për me revitalizu flotacionin në Kishnicë, i cili është i shkatrum. Atje shfrytëzimet janë 60%, 70%. Duhet me ardhë sot shfrytëzimet teknologjike janë 90% të plumbi, 90% janë të zinku. Atje na shkon poshtë metali. Ka pas kërkes në AKP. AKP-ja ka blokuat kërkes me e revitalizu për shembull një flotacion që duhet pa tjetër. E njëjta gjë është edhe për me bleni makinë ma thjesht. Këta e procedojnë kërkesën e Trepçes deri taj gjykatësi ndërkombëtar Bullgarit duhet me thonë, i cili është i ullën atje edhe ignorant, të më pali që po e thonë këtë, por për njëzve që kanë qenë. Refuzon kërkesën ashtu në mënyrë pa hynë në thelb të problemit. Kur i këshyrim letrat, unë i kuptoj gjyqtarët e tillë, a i këshyr letrat, i këshyr pozicionin e vetë dhe ashtu vendos. Kosova sot kërkon gjallëni, kërkon jetë, kërkon një qasje tjetër, qofse dojmë Trepçen me shëndru në faktor të zhvillimit ekonomik, duhet të bëhet një zoja vetë vetës, ti merë përgjësit. Cili është modeli, profesor? Ti marrin përgjësit në bi veti, kolegë që janë aty tash, për zhvillimin vetanak, Kuvendi i Kosovës dhe qeveria ta kryjnë rolin detyrën e vete, ta prezentojnë një draft ligjë që Trepça të shëndrohet, ose në kompani. Këtë herë du konkret. Po. Jo, këtu jenë fraza. Unë e du për jush, po pres konkretisht të më thush. Jo ta me rolin e vetë. Thuj, duhet një ligjë i cili ka këtu pika. 1, 2, 3. Po i kemi thonë, ligji i cili Trepçen e shëndron për këtë moment në kompani publike. Në kompani publike. Qka me borgje? Nuk ka alternativa. Pytja, qa me borgje? Borgjet mbesin në AKP. Pretendentët mbesin në AKP. Pse? Jo, borgjet në AKP. Së mundën me mbet. Kjo i bje shtetet me mbet. Jo, baton, falë, du të sajrë dhe që është. 6 muj kemi punu, baton. 6 muj kemi punu në një komision ndërparlamentar për një draft ligjë të Trepçes. Dhe atë draft ligjë, kur ka ardhë ministri i ri, të cilën e respektoj Ismailin, e ka mbyll dhe ka thonë, jo se na kemi ardhë të një ide fantastike, të mirë, që ta ndrojmë këtë ligjin për kompani publike, dhe Trepça të futet aty në derë të vogël si kompani publike. është draft ligji i gatshëm në institucione për Trepçen. Është ligji special që Trepça të bëhet kompani aksionare me interes të veçantë për Kosovën.
aksionare me kë? Me qeveria, shteti aksionar, 100%, edhe s'ka tjetër. Dhe në atë draft ligj, është ndo kjo çështja e bizneseve themelore. Do më thonë, minierat janë pronë e shtetit, dhe s'ka dilema, nuk duhet me lënë kur farë dileme, dhe është mëkat që AKP-ja sot menaxhon me miniera. Këto do të me do. A miniera, a resurset, se janë dy dallime. Po, resurset, se miniera është operator, unë e kuptoj, qartë. Por për resurse kemi fjallin. Se operator mundet me ardhe dikush për Anglije, për kujdo. Mirë, po na i kemi operator tonë. Na i kemi njerës që sot punojnë në miniera, dhe ata janë operator të natyrshëm. Të natyrshëm të miniera. A jeni i sigurt, profesor, që të qenërit ndërmarrje publike e zgjedh problemin e Trepçës? Pozicionon Trepçën në pozicion. Këta vetë mandej duhet me zgjedh problem. Ja, këta vetë. Na jemi tash me dhonë propozimet të cilat je njeri i cili e ke një bazë institucionale. I zgjedh dilemat. E ku janë dilemat? Dilemat janë të kreditorët, të pretendentët, të ata të cilët pretendojnë pa fije hil, pa fije haku me i në hak Trepçës. Krishtioni, pavarësisht me cilin ligj punohet, me ligjin e vjetër, apo ligjin e ri, do të kanë lënë ndërmarrje publike, apo si do të bëhet. Në asnjë formë nuk ka mundësi t'ju iket pretendimeve të kreditorëve. Do thotë, Kosova është shtet, edhe i ka institucionet e veta, ka gjykatat e veta, edhe gjithsesi këto pretendime duhet me i shqyrtu. Edhe nëse kalon ligji, Trepça kalon ndërmarrje publike, edhe me draft ligjin ma herët është para pa që pretendimet me cilat ekspertet, do të një grup i cili caktohet nga qeveria edhe me miratim dhe gjykatës. Nëse këto pretendime konsiderohen që në investu në Trepç, gjithsesi që qeveria do i merr obligimet. Mirë po, unë e kam marrë pjesë në shumë grupe punuse edhe me profesorin Shoqi, me zotin Mikulovci, me gjithë, edhe asnjëherë nuk është arrit që një pretendim të qitet në tavolinë dhe të thuhet që kjo është një pretendim i saktë ose është investuar diçka në Trepç. Përgjigju profesor Shoqiriu. Ky tha, na duhet të lirohem nga kreditorët. Si është e mundur? A ka zgjidhje kjo? Po ka zgjidhje. Do të thotë duhet të vazhdohet me proces të riorganizimit. Procesi i riorganizimit nuk nënkupton domosdoshmë likuidim të Trepçës. Nuk nënkupton që 1 miliard euro do të paguhen të kreditorët. Do të procesi i riorganizimit nënkupton shqyrtim i gjitha pretendimeve, shqyrtim do të thotë edhe epja e propozimeve prej ekspertëve, do të thotë se çka duhet shkohet tutje. Edhe në fakt mund del, siç e tha më herët edhe zoti Jashari, mund del rekomandimi i ekspertëve, sepse unë ekspert nuk shoh tjerë, ekspert i shoh këta që i keni ju këtu. Këta duhet të jenë ekspert në atë grup punues. Dhe mund del do të thotë rekomandimi i ekspertëve që ka dalë gjithherë kur jemi ul bashk, kemi thonë duhet ndahen asetet thelbësore, jo thelbësore, pretendimet, sepse nuk duhet keq kuptohen. Pretendimet janë të asetet jo thelbësore realisht. Pretendimet nuk janë borxhe. Pretendimet nuk janë borxhe, ato janë vetëm kërkesa. Përmeni zoti Jashari sepse shumë prej tyre janë të parasyshme fare, se nuk dihet saktë kush e ka bën. Nëse dikush ka bën. Mirë, ato janë aty. Nuk mundna na thojmë që janë pretendimet fiktive tjera, po megjithatë ato janë barë. Po procesi i riorganizimit duhet është modeli që na duhet me dalë për kësaj. Ato duhet analizohen dhe duhet ju jepet përgjigje. Ky është modeli. S'është përgjigje kjo. Sepse ato duhet analizohen dhe duhet t'jep përgjigje. Jeni në këtë proces. Cili është realisht modeli që e bën Trepçën pa brenga dhe pa ankth minatorëve? Gjatë procesit të riorganizimit analizohen gjitha pretendimet dhe ato që konsiderohen që nuk janë të bazuara hudhën poshtë. Me momentin që gjykata i hull poshtë pretendimet, atëherë prej Trepça lirohet. Po çka nëse gjykata nuk i hull? Nuk bën me metë rob i asaj. Po asesi nuk guxon me metë rob. Trepça duhet liru prej një procedure të tillë. Edhe duhet me vazhdu si kompani e re. Ndoshta veç me përmend, më falni se e përmend edhe profesori Ahmet më herët. Në Kushtetutën e Kosovës, po ashtu në ligjin e minjerave, resurset janë pronë e shtetit dhe asnjë moment resurset nuk rrezikohen. Me momentin që Trepça... Shumë rëndësi me ndëgju njerëzit, edhe pse ata mendojnë që pe hupin minierat, pe hupin mineralet, mos harroni se njeriu i zakonshëm nuk hyn në gjykimin e kësaj problematike ashtu që shihimna. Në momentin që zyrtarisht Trepça kishte fillu procesi likuidimit, me automatizëm pezullohen licencat. Bordi KPMM-s është i obliguar me bë anulimin e licencave, sepse
Të është detyruar për shkak me rujt resursin, sepse nuk mund t'i lejnë resursit në ndërmarrje e cila është në likuidim. Pronësia e resurseve kalon nga prona shtetërore tek bartësi i licencës vetëm në momentin kur nxjerrët. Pavarësisht që Trepça ka licencë, edhe sot mbi resurset që ka licencë nuk janë të Trepçës. Ato janë të Republikës Kosovës. Në këto duhet ta kemi shumë qartë. E qartë, po. Do rrubullaksosh. Po, vetëm të them që është e vërtet që AKP-ja po vepron sipas ligjit. Po na po flasim për një ligj që ka pru Trepçën në këtë gjendje. Dhe unë të them që kur kemi insistu prej fillimit që çështja e Trepçës të rregullohet me ligj të veçantë, jo me një bypass në një ligj, sepse dhe ligji për ndërmarrje publike ka disa linje të cilat janë mjaft kështu kushtimisht me thonë të rrezikshëm në qoftë se është dikush qëllim keq. Sepse problemi i Trepçës ishte zgjedh, po flas tash pa të hyj në detale, në atë propozimin e parë që ka qenë qysh në 2002-ën, kur menaxhimenti i Trepçës ka përgatit një koncept ka aspekte atës kemi vërdo shprehjen ndrimeve pronësore, dhe janë nda këto asetet thelbësore dhe jo thelbësore, dhe kur është cek që minierat, metalurgjit dhe kimia janë asetet thelbësore. Dhe ato do të mund zjerë për i Trepçës. Kësaj qështu që është. Dhe tash prapë po thamë, që to asete, që to pjesë, do të mund tërhjek për i Trepçës në administrim të AKP-s, mu spinohat, me dalë jashtë, me te mu bartë kredinat, të cilat këta i verifikojnë, të cilat janë të lidhura me pajisje për këto, dhe kur s'pëjk pisaj. Kurse, likvidimi të bot i Trepçës e cila mbetët. Do me thonë, nuk pilargom borgjeve dhe tretmanit analizës të borgjeve. Unë kom pas vrejtje, pse është shty për 11 muj, koha për nuk tregoj javë një pse. Pse është shty ajo, dhe sepse të kishte përfundum, duket me ligjin ka qene parapame dikond me 2 janar, apo 2013, me përfundu pretendimet. Ka pas ko, kretë kjo pun tash me përfundu dhe në mos me folë për te. Por nuk ka ndodha ajo. Prandaj, por nuk është, nuk ka pas. Po, që që keni pru vendimin atyre mi shtyja fatin. Nëse s'ka pas bërë. Ja, ata po thonë gjykat me kërkes të AKP-s. Dikur që ka kërkuate. Nëse s'keni mujt me bo kërkesën, që si keni zhjetë këto. Atër, do t'i kavaja, a ka zhjide konkret? Duke unë nisë prej një përvoje 50 vjeqare dhe kontakteve që i kom pas çdo herë me Trepçe edhe me gjithë këto struktura profesionale, mendoj se ka zgjedhje. Zgjedhja është cila? Zgjedhja është që kuvendi me pru një ligj me cilën i kishte shpallë, për cilën me vëmendje, minierën e Starit Tërgut, Ajvalis, Kishnicës, Badovcës, Artanës, në ndërmarrje publike, duke ju rikëthy... Për cilëmni, ju kishë rikëthy të gjitha ato rezerva minerale të cilat dhe veti ka hulumtu, kërku, verifiku. Janë modeste, po ju rikëthy. Duke ja dhonë mundësin zhvillimore për ndërtimin e kapaciteteve të metalurgjisë plumit dhe zingut. Ato kishin me qenë investime dikun afër 115 milion euro me një prodhim vjetor 113 milion euro, të zedhat ishin finansu nga fondi i trustit, fondi i AKP-s dhe kredi komerciale të cilat kishte me mujt me imbartë. Për 3 vjetë, kjo ndërmarrje kishte me pas prodhimin 45.000 ton koncentrat zingu, 35.000 ton koncentrat zingu, 45.000 ton koncentrat plumi, kishte me pas 55.000 kilogram argjent, kishte me pas
4 kg are dhe kishte me pas tyrat të cilat e mundsojnë punësimin e 5.500 vetëve. Kjo është çështje konkrete, kjo mu ka mundësu pas e isha një 4 muj në këtë menaxhmentin e ri, me artë të gjitha ato shënimet cilat i ka bo Nazmia, Shyqa dhe tjerë, edhe si sinteze gjitha atynëve është që kjo duhet më bo. Shtrohet pyetja, shtrohet pyetja e kreditorëve. Kreditorët merren në këto asete tjerat të cilat duhet me shku. Ose në likvidim, ose në barazim, ose që kishin qenë përsëri në AKP, pa u detalizu gjanat. Është stadioni, është Sërnaci, është ajo, është kjo, kishin pjesën tjetër. Këtu e këshum bona një nderë për gjithë minatorët, për gjithë ata që të kanë dhonë jetin, shëndetin, edhe ishtë dalë edhe qeveria faqe bardhë prej kësaj situatë. Drejtor? Për fatë keq që në momentin në vetëm minjerat dhe fletacionit janë aktive, por jo të gjitha minjera. Vetëm minjera Artanës, dhe ato një pjesë, edhe Estantërgot, Belloberdo dhe Sërnaci. Kretë njësi tjera, finalizusit të resursit janë aut. Në një farforme, ndoshta dhe është të punu që të vijem në një situatë tjilë. Unë, me gjithate kam një mendim pak më ndryshe, se edhe Belloberdo dhe Sërnaci kanë licencë për institucionet Kosovës dhe ndihqyren ka institucionet Kosovës dhe do të jenë pjesë e tërësisë trepqes si tërësisë ndërmarrje publike. Dhe nëse kalon në karakter publik, në ligjë të veçantë, të kivunit të pëthëm pikrisht pëthëm publikisht që ajo do të menaxhohet nga një bord i përbashkët. Edhe të ruhet karakteri unik, sepse trepqa duhet të ruhet si tërsi. Dhe, vetëm në falë, drejtor, mendove që ajo do t'jetë trepqa, apo do të formohet një ndërmarrje e re? Ndërmarrje e re për shfrytëzimin e mineralit dhe prodhimin e metalit. Dhe, për momentin, çështja e kreditorëve tash, e thëmë na që është element shantazhues, po prej në terminologjisë tjetë do të lirohem edhe të shkojmë në nocione konkrete. Unë po them, me në një mujditi këtu do të qarohen. Obligimet nuk mune trepqa, as të hapë me bo me tutje, bili është rrezik shumë i madhë. Vim situatët më të keqe që jemi nëse transformohemi në ndërmarrje publike, po me hipotekat e kreditorëve. Sepse, në rastin e parë, ti blokon gjirologarit edhe kalon në falimentim të drejt për drejt, në aspektin e një arbitrazhe. Çështja e kreditorëve është e qartë. Kanë me hynë në analiza dhe në arbitraj, të argumentuarat merën obligime, ato të tjerat ju vjetë pika si jo obligime dhe shkot me tutje. Një farforme, logjika e ndarës në thelpsore dhe jo thelpsore, edhe natyrshëm për nga funksionalitete, për fatkes po thëtë, në të prunin një akt të tillë që në jep mundësin, nuk mundemi të themi a priori se ama mu këta edhe beri borgje, AKP-s, do të bëjmë sinqert. Ose mundet me marrë qeveria, ose mundet me pjesën të cilat nuk janë funksionale, ose nuk mund të i funksionalizojmë, të kalojnë në karakterin e një farloj hipoteke për obligime derisa të ndryqohen. Edhe pastaj, nëse mos dash zotit do mund që të narritën borgje, dhe ato të funksionalizohen në aspektin e investimit të partneritetit publiko-privat. Sepse unë mendoj, që të kefunet unë e kam hapë derë dhe kam thënë që vizione asë njëherë nuk mund të bëhet për dyrë të mbyllura, por do të hapur dhe jepur mësi ekspertëve që i ka Kosova, dhe vizioni i debatushëm në aspektin edhe në shkencor edhe të OJQ-ve dhe shoqërisë civile të gjithve, pastaj të bëhet obligativ për implementim, pas sqarimit të statusit, dhe në këtë formë të ecet me tutje. Nëse trepqa kalon në ndërmarrje publike dhe ka barën e hipotekave, unë mendoj që do të vim një situatë shumë atë keqe se sa që jemi. Faleminderit. Ani ke 4 minuta, se 1 minutë dohet për me përfundu. Sa për këtë borgjeve, është shumë të qartë e specifikuar në ligjin AKP-s.
edhe një për arsyeve pse është themelu agjencie pavarur prej qeverisë, është se në ligjin tonë përcaktohet që buxheti i Republikës Kosovës nuk e merr përsipër asnjë borxh të ndërmarrjeve shoqërore. Dhe po ashtu thot, ndërmarrjet shoqërore nuk e marrin përsipër asnjë borxh të buxhetit të Republikës Kosovës. Do thonë, çështja e borxheve është trajtuar në mënyrë shumë të qartë, nëse Trepça mbetet ndërmarrje shoqërore gjatë organizimit. Prandaj nuk ka frikë këtu për ndonjë pretendim të mundshëm ndaj buxhetit të Kosovës gjatë procesit të organizimit. Asëse. Nuk këtu rrezikohet buxheti i Kosovës. Buxheti i Kosovës absolutisht nuk rrezikohet gjatë procesit të organizimit. Ajo është e përcaktuar në ligjin e Agjencisë Privatizimit. Sa i përket çështjes, tash nëse në minutat e fundit më lejohet në cilat janë zgjidhjet për Trepçën, në aspektin institucionalist, them që na duhet të besojmë udhëheqësve tonë. Mos harrojmë, udhëheqësia jonë, qeveria, kuvendi, komisionit parlamentare, do të thonë qeveria, kuvendi, kanë marrë vendime shumë më të mëdha prej çlirimit të Kosovës në 99-s deri më tani. Edhe kanë të kaluar ato probleme. Trepça është një prej problemeve, po edhe kjo do të zgjidhet. Edhe çështja e organizimit, edhe çështja e ndërmarrjes publike, apo do të bëhet apo nuk do të bëhet. Kjo është një prej çështjeve shumë më të lehta. Po kërkoj 2012 e keni pas. Sovranitetin. Po kërkoj përgjigje, po. Tash po flas se zyrtarja ka pas. Po flas se individ. Në korrekt vitin 2012 është riforcu sovraniteti i Kosovës në kufit e Kosovës. Është caktuar doganieri, është caktuar policia. Prej atëherë edhe raportet me Trepçën kanë ndryshuar për të mirë. Mos të zmadhojmë tash çështjen e Trepçës, po flasin individ, jo se zyrtarja ka pas tani. Mos të zmadhojmë çështjen e Trepçës aq shumë sa që të shkaktohet një panik, thu se Trepça po merret edhe po shkon në Afganistan ose në Kore Veriore. Do thonë Trepça ka më mbet në Kosovë. Ndërmarrja Trepça është e Kosovës. Nuk është e asnjë ish Republike të Jugosllavisë. E zgjidhja? Zgjidhja është tash në aspektin profesional mund me qenë disa zgjidhje. Kosova edhe përpara ka pas probleme të tilla lidhur me përcaktimin e ndërmarrjeve të reja. Për shembull, aeroporti i Prishtinës ka qenë aeroport ushtarak. Nuk ka qenë aeroport civil asnjëherë, i themeluar prej ushtrisë jugosllavisë. Çka ka ndodhur? Ka ndodhur korporatizimi i aeroportit. Në vitin 2005 është themelu ndërmarrja e re. Në 1976 kemi ndërtu aeroportin ndërkombëtar civil. Prishtinë. Aeroportin, unë po flas për aeroportin ushtarak. Unë po them për civil. Terminale. Po, terminalet gjitha. Çka ka ndodhur? Kanë qenë dy ndërmarrje publike, të cilat janë trashëguar prej paraluftës. Në vitin 2004 është themelu ndërmarrja holding e aeroportit, e cila ka marrë të gjitha detyrimet e aeroportit vjetër, terminalit edhe shërbimit të aviacionit civil, edhe është themelu ndërmarrja e re shoqëria aksionare aeroportit ndërkombëtar i Prishtinës. Njëjtë ka ndodhur edhe me PTK-n, kur në vitin 2005 ka ndodhur korporatizimi, kur është themelu PTK-ja holding, që ka marrë gjitha detyrimet e PTT-s vjetër, edhe është themelu shoqëria aksionare me aksionin 100% nga qeveria, e cila se ka mbartë asnjë detyrim. Njëjtë ka ndodhur edhe me Kekun 2005. Prandaj zgjidhje ka, po na zgjidhjet tona duhet s'ka kuptim? Nëse s'ka kuptim, unë po flas çka ka ndodhur vitin 2005 prej Kosovës. Është korporatizuar. Ato të gjitha i dim bre. Po flasim për Trepçën, po për Trepçën, po pse s'po flas? Po për Trepçën po flas. Po ti s'po flet. Unë po flas se ka pas zgjidhje. M'fali. Po flas, a dini ju që Serbia tash po flas prapë se individ, nëse mund të ndodhet detyrën zyrtare. A dini ju që Serbia ka pretendime edhe ndaj PTK-s? Ç'se dim. Kush i merr ato detyrime? Mos ta këshillojmë me namajt fjalime. Po jo, unë po flas realisht, nuk po flas me konotacion politik, zoti Mikullon, se unë si përkas asnjë parti politike. Jo, unë nuk i flas. Mas tepër politik. Unë nuk i flas se të gjithë këto. Unë nuk i përkas asnjë parti politike. Ju jeni ato parti politike edhe ju bisedani. Folni ato po shifet. Ne që kemi eksperiencë, që kemi esë në minjera me dekada, e dim shumë mirë që minjera nuk është aeroport. Minjera është një botë krejt tjetër. Në qofse, të gjithë ne e dim, në qofse në minjerë për një vjetë nuk investon, asë janë dzirë minerale, për me siguru, për me zgjaru bazën materiale, rezervat. Ajo minjerë shkon të poshtë, dhe mas disa vjetë as atë minjerë nuk e ke ashtu si duhet. Dhe 18 muaj
me zgjata mullin, mos me investu në minjera, do thot për 18 muj me mbyll minjerat tona, jo me i hap. Dhe këtë ndjenjë nuk e heton as aj i AKP-s, as aj i ministris, as aj i qeveris. E hetojmë na që kemi estë për minjera dhe esim sot. Dhe për këtë është insistimi jonë që urgentisht të ndodhë, kjo që ka duhet të ndodhë. Që kanë kërku edhe minatorët, që unë plësit pajtona dhe është rruga me e mirë. Sa i veç do të me ashtu edhe këta shumë. Ai që e bërën për 18 muj, ose për indigjoj do debate, zbihet për 3-4 muj, 5 muj. Urdoni, siguroni e rogën, atyre punëtore, ata presi. Ashtu. Ju debatoni, këshyrni, siguroni rogën, ata presi. Se ti po jenë situatë që i pishtin rrezik, shfrytëzimin ato, a këtu, më një shumë komode, për e lojmë 12 muj, 18 muj, ose 3 muj, ose... Mirë. Edhe këtu rrethana 1 milion euro paga japë. 1 milion euro shpenzime që përsëri është kontribut të kjo. Mirë, po kjo bëhet dhe sakrificë të jashtë zakonshme dhe kjo po shpresoj një fjali të fundit, Amni? Një fjali e fundit është se na du të besojmë drejtorit Trepçës, menaxhmentit Trepçës, institucioneve tona. Mos të krijojmë panik pa nevojshme rreth Trepçës. Nuk është ka ndodhur katastrofa në Trepç, në Trepç po ndodhen veprime me maturi. Është shtyja fati për organizimin, në që mi dhanë kohë. Nëse dënë qeveria me bo ligjin e ri, e banë. Zotëri, po këta na bon greven. Këta e bon greven. Po nuk po flasën në për grevë. Nëse nuk e bojnë, na jemi të obligu me bo reorganizimin e Trepçës. Jo privatizimin, jo likuidimin. Mirë, faleminderit shumë. Jo privatizimi, jo likuidimi, reorganizimi Trepçës, ndoshta kjo është fjalia që u tha nga përfaqësuesi ose zëvendës drejtori, dhe natyrisht propozimi konkret i zotit Kavaja është ndërmarrje re, se si do të quaj, unë nuk e di, për arsye se miti për Trepçët dhe emrin është ndoshta në veshin edhe të fëmijëve dhe është edhe për shkak të parullave që me vitet tana kanë brohuritur njerëzit, por jashta mitit, ndërmarrja re, si do të quaj, ndoshta do të ishte edhe zgjidhje. Unë nuk po hy për me konstatu, vetëm po shpresojmë që minatorët ma nuk do t'i kthehen me njerëz, drejtor, po shpresoj që do të prodhosh, edhe do gjesh një zgjidhje, kurse AKP-ja do t'a bëj ndoshta modelin më të mirë që t'ja jap qeverisë ose qeveria t'a bëj zgjedhjen më të mirë për juve. Ky ishte debati. Do t'i falenderoj gjithë qytetarët që kanë reflektuar solidaritet maksimal me minatorët dhe ti falenderoj, unë në emrin tënd, edhe po e përfundoj dhe unë ju dëshiroj minatorëve kthim në punë dhe nxjerrjet mineraleve. Mirupafshim.